përzilin dhe lakmin dhe ndikimin që kanë raportet shoqërore do të vlasim me tëftuarit e sontëm. Ron Kastrati, Adelina Hoxha, Besnik Shabiu dhe Labinot Regja. I mirë presim në studio. Mirë mbroma, mirë se erdhët, knaqësi që ju kam në studio. Nuk e di au a kam lakmi a zili zonjave, po për duken shumë bukur sonte. E para se të flasim për këto që kemi përzgjedhur me ju, kjo ishte tema, dhe gjatë, në emisionet e kalume në fundi kam pas do pytje personale. Sot dumenis, kështu përmbys, në fillim du mja bo do pytje personale. Kur keni lakmu për herë të fundit edhe për çka keni lakmu? Ron. Kur kom lakmu për herë të fundit dhe çka kom lakmu? Për herë të fundit, kam lakmu me shku, me realizua ndërën time, me bo një jetë në kanat, në pëlqen, është toke për në tune, edhe shpresoj të realizoj. Po lakmin e kam të nivelizune, edhe në qofë se nuk shkoj, nuk dëshprona. Ose gjedo një mundësi tjetër, ose ishtë tjeri mundësit, e mundëshme për me shku me gjitha të lakmija për mu është me me shku në kanatë edhe me kalu një koha tje, një pjesë tjetës tam, edhe me shiu me të vërdet. Ok, shumë interesant. Mendova që për me lakmën mu që i kam do kila ma pak si ti. Ti për ne, Resul, jenë memorin tonë kolektive që nga fëmiria, si jemi zhjunë më nxes, të kemi pa, jemi frimzu, zërë radiofonik, jemi knasë. Falemderit, për të nga të moj. Adelin, ti kur ke lakmu për herë të fundit? Edhe për çka? Lakmin, une, që e një të vetja, nështë ta dikush tjetër mund të ashe, po ato që e shote vetja, lakmin e kanë vetëm të kushqibet. Të ushqibet? Herën e fundit në një flikom lakmu shumë, po isha ndore thora që s'kusha me provu. Edhe qa që univa në ciklet, ko së duro isha pa shku me marë, dhe që ashtu jabona dyqysh kishe për fmitë dhe shkuar mona e ogra. Sinqeresht, lakmin nuk për gjanat më dhaja, nështë ajo mësu gjithë morë me luftu shumë, dhe mu ka konceptu në tru që duhësh me punu shumë për me mëri diçka, dhe e shosi dëshirë, gjithë shka tjetër e shosi dëshirë përveç ushqimit që është lakmi. Okej, mirë, Besnik. Zak, unë e këtë punën e lakmi se kom pak më ndryshe. Unë shpesh lakmoj, ju lakmoj njerës dhe se si janë gjendje mësë me i morë gjanat ofër vetës. Edhe të zakonisht, unë e grupohet në atë kategorinë e njerëzve që nuk muj me anashkallu gjonat vetëm hajtë se ka ndodhë dhe përfundoj. Për ma lojnë një lojt, e kena psikologën këtu, një lojt traume, me cilën përbalnëm, edhe shpeshtëm, po pësis jam me dhonë si dikur që i anashkallon edhe thotë këtu përmfutët, përmdelë në onën tjetër. Në me thonë, veç këta e ke lakmiti? Diçka konkrete nuk ke lakmu së fundë. Për të fundit do të thotë gjithmonë edhe tani, lakmoj që t'jem një profesor i mirë i lëndës muzikore, edhe popse që kam përfunduar shkot mes me muzikës, edhe kur i shot disa kolekte mi profesorat që japim mësim në qytetin tim të më të mirë që them në Kosovë, Rahovecin e Bukur, edhe lakmoj kur i shot në Serdullën, në Fatmir Pista, edhe shumë profesor të tjere, Mir Mëllavda, edhe unë lakmoj t'jem një profesor së diqe... Ashtë kjo është lakmija zili... Jo, nuk është zilija. Kjo një ndjesi leverdije pak. Leverdije. Jo, adipse desha me thëmë... Ki leverdije pak, ki leverdije. Kiqef pak edhe, kiqef njerëzit. Na debatëm shumë, debatëm... Na debatëm veç, të leverdisim pak gjelat. Oke, mësja komento. Në se përfundova, se përfundova, sepse kam dëshirë, sepse kam bindje që mund dalin kuadrë të mira lëndës muzikore nga unë, dhe kam dëshirë sepse e shohë që 10 vite që... E pëse s'po e realizon këtë dëshirë? Po, unë kam kryu master psikologi, në më tonë sociale, organizativë dhe sociale, tash jam registru për sëri në fakultetin e muzikës, në më të përret të dytë. Okej. Por kam kryu, kam qenë dëzonsin dërë maj mirë në shkullën në mes për muzikës, në Prizren. Okej, interesant. Tani,
një pytje tjetër direkte. A do të shoqëroheshit me dikë që hapur u ashpre se është ziliqar apo lakmitar ndaj jush? A do të shoqëroheshit? Po filloj me Labin tash. Dikush që hapur është ziliqar edhe lakmitar ndaj te, ato që ti ke arrit. Nëse është lakmitar ose atë që the ju, që that ju, nëse është pozitiv, pa tjetër. Por nëse është negativ, në mendimi negativ ose në jetë negativ, nuk do të rrisha me të. Cilat i ke hasë ma shpesh një jetë? Ta pozitiva, negativ? Jo, më shumë ti, do të të pasi jetoj edhe në Zvicër më shumë, edhe pasi vinë nga një qytet ku ka kulturë toksore, të më dhe prej tokës, rushin e kështu me radhë, ne jemi si qytetarë komunës të Ravesit ma shumë për lakmitarë jemi pozitiv. Do kemi, të më dhe vlau me vlau, e shojnë kështut. Në më thënë, ata nuk lakmojnë negativitet, pse ka ky të kem edhe une, po pse ka rrit aji të rrisi edhe une, në më thënë pozitiv, jo të ata ketë zili atë. Dhe kam hasë më shumë, kam hasë shumë, dhe më thënë... Shoqërohesh ti me këta, vazhdojnë shoqërohesh me këta që janë ziliqarë ndaj te dhe lakmitarë ndaj te, apo jo? Ndaj tyre, nëse shoqërohesh ndaj tyre, mësohesh më shumë, më shumë, më shumë. Edhe unë shoqërohesh, pa tjetër. Absolutisht se po, mendoj që është shumë normale dhe humane, që me nda përvoja edhe me nda për jetës gjonat e cilat ti ke kalu edhe ku është aja e mirë që me na pas dikush lakmi. Nëse dikush na ka lakmi edhe rrëme neve në kuptimin e përmirësimit, zhvillimit, na du të me qenë me ta edhe mi au lecu edhe mi au të rasu rrugën. Po, unë nuk menoj që ka lakmi negative. Momene që dikush të afrohet me tendencën që ti shprej dhe është i qartë në ato që në kërkesat e ti, atëherë na e kemi qartë dhe si njerëz dhe di me i marë masat mbrojtëse. Po, janë ma të rëzikshëm atat e cilët rrinë afer nesh e nuk na e të regojnë qëllimin. Për ndryshe, për ata që e të regojnë qëllimin e qartë, nuk ka rëzik. Nuk ka rëzik? Nuk ka rëzik. Oke, Adelin? Zilia nuk është, për mu nuk është e mirë. Edhe nuk e sho, dikush të zilia... Jo, direkt në situatën mu përgjith, në qofë se e vrenë që dikush është lakmitare dhe ziliqare ndaj te, a vazhdojnë me u shëqyru? Shumë vështirë, kom qenë është ta qashë naive, sa vështirë e kom vrejt, po... Kur e kom vrejt, e kom pa që sa do që une jo mundu me mbajt modestin, personi nuk më ka pranu si... mike ose si partnere e punës ose që ka do qoftë, po ka nejtë afer vetë për faktë kopjen, do më thome të kopjë, më bo verzioni i ytë. Unë, për deri sa nuk më dëmë tanë, nështë ta kisha provu, po nuk kom pas sukses. Aty ku kom vrejt, nuk kom pas sukses. Kisha dasht me pas edhe mi arsyetu. Se une, edhe unë kam shembuj të mirë cilti për cili, po unë i adhuraj, i admiraj, edhe i pësë. I që shë e bo, në që shë mojone me bo, nuk e kam atë kompleks. Ato që une kam pas rast, kanë qenë kopje fiktive dhe pas sukseshme për ta, tani unë kam qenë fajtoria, se nuk mund është i me kopju di kam pa e diskutu njëherë, ose nëse të ka pëlqy di është me diskutu, unë të verzionin tem që shë unë kam ri, ose që shë unë ja kam bo. Unë nuk komujt, deri sot nuk komujt me njerës që më ka pas zilin në që është e caktu me kriju raportet mira, pa nga është sa kom pasu në dëshirë. Ruan? Zilia e prodhon rivalitetin, po ka njerës të atil që si ziliqar ndjen të dobet dhe kanë dëshirë të jenë si ti. Apo identifikohen me tjetërin ose uazojnë personalitetin e dikuj tjetër. Ndërko mua më pëlqen konkurenca. Ai person që është ziliqar, eftoj që të sfidohet me mua, sepse konkurenca për mua është kuptim egzencial, dhe nga një ziliqar, unë më një prodhu një sfit shumë interesante, edhe sigurisht që përshkak të nivellit të lartë që kam nivellit ambicios, përmes zilisë tjetrit, unë mund të radhitëm, apo mund të gradohem në shkallë më të larta. Pra, përfitojmë nga njëri tjetëri. Nuk mendoj që zilin, apo inaqorët në termat popullor, ose inaqorët, muim na mi shmang, ose duhet mi largu, ose duhet mi njanu, jo. Ata muim i undimu, muim i kshilu, se për shumë zili qarët të zull, e kanë një dopsi, janë të pushtun për egos. Janë të pushtun për egos. E gjithë kjo emocion, që e bën personin zili qarë, e bën sepse e ndje nevojnë ta ketë atë që ti nuk e ke. E ne mund t'i ndihmojmë këtyre personave, jo t'i shmangin, sepse këta persona pastaj mund t'a vuajnë kompleksin e inferioritetit. E kur kalojnë një kompleksin e inferioritetit, kjo përbën pastaj dëm të madhë për shoqërinë.
Ok, këtu po përfundoj me këto pyetje personale. Dua të flasim në përgjithësi kështu. Si e shihni lakmin dhe zilin në shoqërinë tonë? Nga prizmi juaj si psikolog. Në kontekstin vendor, mendoj që lakmia është më e madhe, se po të kishim pasur zili, do të ishim shumë më shumë të suksesshëm. Jo pse nuk jemi të suksesshëm, por mendoj se vlem shumë më shumë. Por të pushtuar nga lakmia, atëherë bijem prej leverdisjes dhe krijohen këto polemikat, spekulimet, thashëthemet për njëri tjetrin dhe kjo pastaj popullin apo njerëzit i prangos në një depresion kolektiv. E po të ishim inatëqor, jo për të dëmtuar tjetër, por inatë sepse dhe unë mund ta bëj atë. Pse e bën tjetri dhe unë mund ta bëj? Risk ka për secilin. Kjo okay. Mund ta shpjegoj personin në kulmin e suksesit apo në kulmin e suksesit të parashtruar. Ndër ndërdallimet e njëra tjetrës, sepse aty janë edhe e kanë vështirë njerëzit që ti bëjnë ndallimet, ndonjëherë edhe i përzin. Po po. Lakmia është të kesh më shumë. A të paturit diçka. Për të limitë. Sa zilia është të jesh më shumë. Po po. Pra, çfarë je edhe çfarë ke? Lakmon me pas, lakmia është materializuar. Shumë shumë. Edhe shfas një dominancë. Statusi sot, statusi material ekonomik, zën një vend shumë të dominushëm në shoqëri. Ai që ka para, ka status. Ai që nuk ka para, nuk ka status. Është i varfër, nuk vlen asgjë. E kjo, me të vërtetë është e papranueshme. Prandaj, personat lakmiqar shkaktojnë problematika të thella në shoqëri, sepse duke lakmuar të kenë më shumë, mund të shqisin në probleme jashtëzakonisht të këqija që mund të shkaktojnë dëm edhe familjeve, njerëzve, fëmijëve, sepse fëmijët pastaj i modelojnë sjelljet e lakmiqarëve dhe mund të jenë pikërisht të tillë. Lakmojnë që të kenë një smartphone, një iPhone sikur shoku i klasës dhe nuk përfitojnë nga një çësje e mirëfill psikoedukative prindërve. E kjo përbën një gamë problemesh pastaj shoqëri. Okej, okay, e kam një pyetje për të gjithë. A ekzistojnë raportet njerëzore pa pasur zili dhe lakmi në mes? Si e shihni ju këtë? Adelina, po filloj me ty. Unë besoj që mundet. Mundet. Dhe kur thom mundet, si ka bujt me... Mundet është dika teori larg. Unë po them, a ekzistojnë realisht me ato që nuk ekzistojnë tani, kanë ekzistu në kohën e represionit të Serbisë. Kanë ekzistu? Po. Okay. Na nuk kemi pas lakmin që paraqitet sot dhe gjelozin që paraqitet sot shoqëri në atë kohë. Jemi të njëjtit njerëz. Unë s'pa ku mendoj nuk e kom vrejt në atë kohë. Gjelozin edhe lakmin të po e njëjta shoqëri sa është sot. Kështu që bilëm, unë mendoj që shoqëri vërtet e shëndosh edhe e lumtur ekziston vetëm ku nuk ka lakmi dhe gjelozi. Unë e isha tash kur e mendoj pse ndodh kjo. Përveç rrjeteve sociale, integrimeve të shpejta, të hofshme tonat, na duhet kthehemi pak mbrapa. Fundja për çdo fenomen shoqëri duhet kthehemi në retroaktiv. Ne jemi një popull i izoluar prej viteve tona, duke fillu se shqiptar jemi prej luftës dytë botërore, Shqipëria pastaj me komunizëm, ne me vite tona dhe jemi të lirë vish 20 vjetë. Kur të shesh, na e shohim botën vetëm 20 vjet. Na me sheku i tonë kemi jetu me njëni tjetërin. Me atributët, me të gjitha atributët shoqërore që unë kisha dashur sot me i pas. Ne e kemi ndihmu njëni tjetërin pa e prit thirrjen e tjetrit. Se e kemi pa që është pjesë e shoqërisë tonë dhe ka nevojë dhe s'ka pas nevojë as faleminderit me na thoni, kemi qenë aty. Gjanat kanë ndryshuar shumë, mirë po unë mendoj që familjet që nuk e kanë xhelozin dhe lakmin brenda vetës janë familje të shëndosha dhe unë shoh për dita si familje. Pavarësisht që është numri shumë i madh me lakmi e xhelozi, po unë e takoj. Shkove te familja, tash unë mendova për shoqëri. Po mirë, shoqëria përbohet prej familjeve dhe nëse kultura e familjes interpretohet në shoqëri, ti ke menajt me një grup të caktuar të njerëzve dhe ti nuk mundesh menajt me dikon që nuk i interesat përbashkëta dhe nuk i harmonin komunikim. Okay. Më thonë, mund të kesh rrethin shumë atë ngusht, shumë atë vogël, mirë po ka ase grupe dhe ase shoqërish. E shkurt, ne duhet të klasifikojmë, zënja avokate, gjelozin. Ka dhe gjelozi patologike, ka dhe gjelozi të shëndosh. Në kontekstin vendor, po, që është biologu këtu, po është biologu, du mund të atërgoj. Ne edhe në qofë se bëjmë përpjekje maksimale, ta shmangim gjelozin, do mos do kjo vjen nga instiktet tona.
Nuk e ndalim. Ama po flasim për zilin. Po, për lakmin. Po vjen nga instinktet tona, së është produkti instinkteve tona. Ne i themi psikologët IDI, është impuls reaktiv që vjen nga biologjia e trurit ton. Dhe na nxit domosdo. Bëje, duhet ta bësh, duhet ta shijosh, duhet ta kërkosh domosdo. E kjo plotësim, fetarët thon plotësimi i nefsit, plotësimi i dëshirave që derivon nga epshi. Epshi bën personat pastaj të devijojnë. E ndërkohë ju thotë që pa, nuk duhet kemi as xhelozi as lakmi. Lakmi jo, ose duhet ta kemi të reduktuar, se nuk e shmangim dot. Po xhelozin duhet ta klasifikojmë, duhet ta nivelizojmë në suaza normale. Po, pajtoj plotësisht me psikologun. Duhet me tentu që mos me jelon konotacion vetëm të në kuptimin negativ, aspektit zilis dhe aspektit lakmis. Sepse nëse një person ka lakmi dhe zili, nuk do të që ai është negativ, së është i keq, detyrimisht. Por lakmia... Si e shihni, sepse kur te prohët, gjdo gjë... A e tash kjo është tem tjetër. Përmend edhe si edhe psikologu, të gjelozia, patologi... Deformuar. Tash, nëse deformohet, nëse shkojmë në nuancat të deformimit... Si pas jush, shoqëria janë, ma shumë ka deformime, apo është brenda normales, krejtë kjo? Po, ende nuk menoj që kemi arri deri në atë mas sa me pas pjekuri me i kuptu gjonat në mënyrën e sakt. Për këta arsye, duke mos i kuptu gjonat në mënyrën e sakt, shpesh lakmojmë dhe kemi zili mënyrët pavedeshme. Për gjonat e cilat ne nuk punojmë, nuk mëjmë i lakmu dikoj e cili punon në atë ditë dhe ti nuk e bën asnjë veprim për arritje që ai ka pas në jetën e ti. Do të thonë, duhet me i dhonë drejtim edhe zilis, me i dhonë drejtim edhe lakmis. Unë e kam një shprehje gjithmonë them njerëzit, krahasimin më të madh do të më bë me veten, jo me tjerët. Do të më bë me objektivat e tua që ja ke vendosur vetes. Është e drejtë në rregull kështu. E nëse ti, po tash na po jemi këtu për me dhënë mesazhe besoj. E nëse ne krahasohemi me Resulin ose me tjetrin, i cili e ka një super bagazh përmes punës dhe angazhimit pandalshëm, dhe ne mendojmë to me bë brenda ditës, kjo është lakmi e dëmshme. Edhe është zili që mundot me na nesër më na vendos në soza depresionit, si shpesh njerëzit duke marrë modele, psikozës, duke marrë modele të gabumet njerëzve që i kanë arrit me shumë angazhim me punë, mendojnë që ato arrit mërë në natës edhe kalojnë në nivele psikozës. Në nivele grandioze, përsa personat mund të shqisin në deluzion të madhështis, grandios, edhe marrin vetë pushtetin e tyre duke besuar se mund t'i kontrolit të tjerët. E kjo përbën probleme shumë të fa. Lab? Unë mendoj që psikologët duhet më fol pak më përpodhor që se nuk e kuptojnë njerëz, as unë nuk kuptoj. Është atë që më kupton se tjerët besojnë po. Ti po kuptoni? Gjithmonë. Fol më popullore. Jo, e kam marrë si kështu. Faleminderit. Unë mendoj që duhet të flasim pak që të kuptojnë edhe të tjerë që na dëgjojnë. Edhe unë ka raste që unë nuk e kuptoj sepse shkon pak më klasën e katërt. Fakultet. Kështu që në gjitha qytetet ku është provinca, ka lakmi shumë jashtëzakonisht shumë e madhe. Ka ma shumë lakmi në për provinca. Edhe zili, edhe lakmi. Do thot, unë hasë, posa qërisht, flasë personalisht për vetën, hasë shumë në këto dy gjërat, sepse ata që me njohin, edhe familjarët e mi, e din që prej moshës 11 vjeqë, unë kam ponu shumë dhe ponoj. Dhe kam arritur pa ndimin e askujt, pa ndimin e prindëri, se mu prindë më ka dek shumë i ri, duke, do më thëmë, më ka dekur gjatë luftës, për rritë Kosovës, edhe shumë prindërët e tjerë. Edhe unë në jetën time, së bashku me bashortën time, ne kime arritur shumë, punojmë ditë e natë, edhe në Zvicër, edhe këtu, e shtu që në këto gjërat i hasi çdo ditë. E pikërisht që njerëz rrinë me mu tërditën, edhe në anën tjetër, a ki po endet me makina më të mira, kredit. Po bëj edhe ti nëse ki mundësi. A kupton, kjo është shumë e gabueshme, sepse atë kreditin, apo atë lezingin, nuk ta jep askush nëse ti nuk e meriton, ose nëse nuk i ke një... Po të lutem, nëse nuk i ke ti, do më thënë, një background, ose një profil e pasër, që nuk i qenë kur borgjë, ke të ardhëllat të shumëta, edhe nuk mundesh me marrë një kredit, apo me marrë me bledi shka. E kështu që une hasë, pësa qërisht, që kam një biznis shumë sukseshëm, une kam hasë shumë në moshën time, në tonë jam vetë akcioner, një kompleks Allegro, e të cilët hasë gjithë... Faturën, po, lapë, aja ki zotë dorën dikujt më ndimu, se ose po thu, bëjeti, bëjeti, po dikujt që ju kanë shtirë këtë mundësit edhe ka u konsumu nga jetë. Kërkoj njës prej Resulit, sepse ne debatojmë shumë. Jo, për nuk kalire, bëse kom vetë se kjo është pjesë që për diskutojmë nga debatë. Për me debatojmë, aja ki zotë dorën dikujt më ndimu, po flasë pyjtje shumë e sinqertë. Oke, mund t'japi përgjigje... E, Ron, pse po e me rolin të e pëtash? Jo, nuk e me... Jo, e, është të vërtet...
Tash, tema nuk është ju kujt e keni ndërtuar, jo, po njerëzit që shoqëria që shoqëria. Ka dikush, a ka dikush nga ju më e moshuar këtu? Gjithë janë të reja. A ka më mirë se zgjasim, a e ka më mirë se unë gjyshën time e kam 90 vjeçare, edhe unë shkoj e laj e pastroj në këtë kohë. E para, e dyta... Kjo është obligim? Më falë, ka dhe mes, ka dhe djemë të tjerë, ka dhe një pak dhe mesat tjerë. Të tjera që nuk e bëjnë janë të papërgjeshme. A ka më mirë që Zotit thot me këtë dorë që jep, nuk duhet të shek këtë dora. Edhe unë kam bërë karjerën time së bashkë me familjen time, familjen time, si jam popullist, më falë. Veç ktheu ka kamerat. Ok, ktheu ka publiku, se këta e publiku. Publiku e kanë parasysh, oh. Të ndëgjoj. A ka më mirë se unë bi 4-5 shpije së bashku me shoqërin time kemi bo, dhe nuk e dim vetëm Zotit. Maj mirë, përbes maj mirë. Po. Si po, je maj mirë, nuk po të ti. Unë mendoj që... A te, më falë, i ndëruar profesor, a e tha, dhe avukatin ndërume, a e tha një pytje, je maj mirë. A kilon dhe njerë, maj pregova. Në struktura sociale, jo në familje, po. Se për familjarë, tani kemi okay. Obligim. A ishte termeti, më falë, a ishte termeti në Shqipëri? Po, po. A, edhe unë ati kom qenë. A ishte termeti në Shqipëri? Dimuës, po nuk e përmend publikisht. Asë fshevra si. Po ti kërkove për me. Përmende, që përmende. Po e kërkove. Unë e dhash... Më nëziti kjo. Pa ndere shumë. E për ti e pyte. Më nëziti kjo. Po, të mujë. Fajla, mujtë përgjigjëm avukatë të ndëruar. Ka mundësi me leje në juaj. Unë kam dhënë 25.000 vëshbathit në tërmetin e Shqipënisë. Nëse është ka 1 euro, është 25.000. Nëse është ka 2 euro, po nuk duhet me ditë të se Zotit din. Po ti kërkove. Zotit din pëse për mene? Po ti kërkove. A është është... Kjo kërkove, fandere shumë. Oke, mirë. E di që kjo zilia dhe lakmia... A e shet që ka zili dhe këtu? A e shet? Po, zili, këtu ka debat, këtu ka debat, pompos, interesant. Shëqiria jonë, a është lakmitare? Edhe, a mundem ta lidhi drejt për drejt për të kontribuar dhe për qënë pjesë e emisionit? Një kolege tonën nga Italia, është Elona Jolla. Elona, nëse po më dëgjon, përshëndetje. Po, përshëndetje, dëgjoj të mirë. Pyetjen e kam kështu, a na ke zili që nuk jeti në studio, apo na lakon? Po, dhe logikë të shëndetshme. Hë? Dhe doja të të ishim afër dhe të shqipë të shikoheshim në sy, sepse gjelozia ka diçka, kur nuk shikohesh në sy e ul shikimin. Jo, është e kundër, është më rrezikshme. Është më rrezikshme edhe ty. Elona, a ekzistojnë, po ta bëj pyetjen e njëjtë, a ekzistojnë raportet njerëzore pa zili dhe pa lakmi? Si e shet? Ekzistojnë, po shumë pak. Shumë pak. Po e përgjithshmja si është? Gjelozia? Jo gjelozia, zilia. Gjelozia dhe lakmia janë dy faktor humbje kohë. Se te nuk sjellin asgjë në shoqëri. Është e vërtet që në shoqërinë moderne po dominojnë, sepse është rritur mirëqenia, është rritur arroganca, është rritur egoja, dhe ndikon për mos u rritur në personalitet dhe në profesion. Ama pse po më thoni gjelozia, këta nuk po e kuptoj. Unë po flas për zilin, për ato që ti e lakmon. Zilia është të ata persona që nuk janë të zotë të japin diçka të mirë nga vetja tyre. Lakmia, është leksion fitar. Është mund ta marrim edhe si të shëndetshme. Mund të përfitojmë nga kjo lakmi, por jo për të bërë dëm dhe për të dhënë mendime të dyshimta, por për ta përdorur që të bëjmë diçka më të mirë për veten tonë, për të rritur formimin, karakterin, pjesën e jetës tonë, për të sjellë diçka më të mirë dhe më të bukur në shoqëri. Roni deshit ndërhy diçka, Ron. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Apo më shet tani nga syt? Po. A të dukem ziliqar? Shumë. Më thuaj për shtypin e parë. Jo, ma drejto pak tyrin te. E, këtu. Je ambicioz. Je ambicioz. më mbushe me frymëzim. Atëherë debati jonë do të rrjedh mirë. Faleminderit. Çfarë deshe thua? Gjëja diplomatike. Dëgjoj, a po dëgjohemi?
Po, po, pa, pa me rak, ti fol, veç fol me mu se kamerat e bëjnë punën e vetë. Ajo që, në jo që pëm pengon, se të ke fundit jemi në debat të dhe mundim e dhonë se cilë mendimin e vetë, po ideja që me i dhonë vetëm koje negative, zilis edhe lakmis, po më duket pak e tepërt. Cila është e keqa si pas jush që me i po zili një figure, po e marim si shembol pashmë të ndjerit Ismail Kadare, nëse unë i kom zili Ismail Kadare, cila është e keqa këtu? Pa që e morë shembulin që s'mundet me dhe njeri u përgjigje, ti me redikant. Unë e përmënda që zilin, lakmin, mund të përdorësh me anë pozitive, jo negative. Do më thënë, nuk ka asë një gjithë kje që t'kesh zilin një njeri të mënqur, për kundra ti mund të përfitosh nga dituria dhe mënqurria e ti. Tash jemi në regull. E thash për fillimun këta. A pajtoni që zilia është e kundër taj averzionit. Në qovë se nuk e ke zili, mund të kesh në veri. Jo, jo. Një njeri, në qovë se kryon në veri, do të thot që nuk ka pasur arritje në jetën e ti. Nuk ka arritje Elona, si eshe... Një njëtje dhe respektin dhe komunikimin. Elona, ti prej vitesh jeton në Itali, si e shesh shoqërinë shqiptare dhe atë në Kosovë, janë lakmitar, janë ziliqar në raporte shoqërore, në familje, në punë, dhe a mund t'i krahasojmë me italianë, si janë italianë? Shiko, shoqëria italianë, të thashë, lakmia është një faktor që dominon në botë, kudo? Në karakter, në profesione, në ambjente shoqërore, sociale, në kudo. Tani, unë kam parë, kam jetuar një vit në Shqipëri, kam ardhur dhe disa herë në Kosovë, kam parë që populli jonë shqiptar janë bërë më pak tolerant ndaj mirësjelljes dhe vëzhgimit për të ecur në një botë pak më të shëndetshme. Janë të lidhur më shumë midis konkurencës materiale. Do më thënë, krijojnë shoqëri dhe marrëdhënie me personat në shoqërinë tonë që janë të arritur, që kanë arritur diçka në jetë. Okej, po si është në Itali? Jo tregon jo tolerancë në shoqëri. Jo tolerancë shoqërore. Si është në Itali? Në Itali ka disa faktorë që për shumë ne që jemi të huaj mund ketë dhe zilin kur ne arrisim diçka, kur ne formohemi, kur ne arrim të mbartim një nivel jetë shoqërore, intelektuale, materiale më të mirë se ta. Por janë më mirë kuptues. Janë më mirë kuptues. Okej, mund të qëndroni akoma në linë nëse keni ndonjë ndërhyrje. Ma mirë me qenë ziliqara lakmitar, si pas jush. A bënë për një pytje për psikologon, nëse bënë falë që të ndërprejma. Nëse unë pse nuk pajtona që duhet ka lakmi të barë dhe se të mirë dhe gjelozi të mirë, është fakti se sa unë kom ledzu për lakmin dhe gjelozin, ajo të shkakton një djenë të keqe, të litë zilin, të shkakton një djenë të keqe. Pse duhet ta kesh lakmin një person që ka atribute që do në ti mi pas, kur mund është atë person ti me adhuru, me respektu dhe me afru? Njëjtë është, nëse po do me mri si kuraj, ose si kuraj jo, si hajde në këtë rast unë si Albana. Pse duhet ta kem lakmi... Për arsye se duan shpejt, shkurt, pa u lodhë. Shpejt, shkurt dhe sakt. Ajo, po nuk është arsye tim që ne duhet kemi lakmi për të arrit të bëhem si kuraj. Kusht lakmaj? Unë nuk e kuptoj këto. Cila ishte pytja në faqë? Pse unë... Se ka dhe lakmit në faqë? Jo, pse unë nuk pajtohem që lakmia dhe gjelozia, lakmia dhe zilia, jënë të barda, mund t'jenë të barda dheri në një kufi. Kur zilia për mu, nuk mundet edhe lakmia me qenë e bardë, ose e mirë. Nuk mundet me qenë. Edhe, më faqë që pja ndërprej. Unë isna dhe nga faktisë, nëse unë du me mri si dikush,
unë adhuroj e për cili, komunikoj dhe shkoj shëndetshëm. A je sigurt për këtë që po e thua? Sinqerisht shumë e sigurt jam. Edhe po më dhem kur po. Kush është një avokat që e ke lakmu ti ose një avokat që ja ke pas zilit bardhë dhe të kanë nxit ty me shkututje? Sepse këtu logjika është zili nuk don me të kalu, po don me eliminu. Jo, zili e bardhë nuk është, po adhurim, adhurim për mua ka qenë një profesor. Për termin adhurim. Adhurim është pak më. Po nuk po du me përdor lakmi. Admirim, do shta. Admirim, okej, okay, admirim. Okay. Falim derit. Ran? Unë kom pas persona, më thonë që i admiroj. Dhe nuk kom nevoj me lakmu sa me shtypu. Nuk të kartë pak, nuk të kartë pak i natë pse aji është atje, pse nuk jam unë si aji. Jo, nuk në kartë. Se ka qenë i sinqert me mënyrën që shë kam rritë deri që aty. Edhe unë e kom atë vetën. Unë nuk jam për qatë mënyrë. Okay. Në atë kuptimin. Po, diçka tjetër që do ashta me shtu pse nuk jam me u determinu si, me u pranu në shoqëri lakmia dhe zilia, si diçka e barë deri në nivel të dur. Unë nuk du mu pranu në asë nivel. Se është admirimi mjaftushëm. Nuk është ideja du... pranujmë na ose jo. Po, ideja është jam Shqip... prezente po, dhe funksionu. Janë, po na mujmë me interpretu ndryshe. Unë jam me atë idejnë që a je pajtimit edhe ti si psikologi e profesionist, që fëmija linë tabularas. Thor lindi pasur, sepse niveli intelektual i ti dhe IQ-ja e ti matën masanej, matën masanej mbi zhvillimin e ti, a është ashtu? Okay. Veç se po kërkon një përgjigje. Jo, jo, veç me për si lind fëmia. Po, nuk mund të them po. Zhvillimi intelektual i ti. Po, nuk vetëm pak. Nuk mund, faleminderit shumë. Nuk mund të them po ose jo pa elaboruar shkurtimisht. Okej. Se mos ta konsumoj kohën e pjesë marrëse këtu. Ë fëmiu nuk lind tabllarasa. Letër e bardh. Ka qenë një pikpamje shumë e vjetër klasike John Locke-ut. Por zhvillimi paranatal gjatë jetës në barkun e nënës nga një proces që ne e quajmë ambiguitet afektiv. Fëmiu merr informacionin nga nëna. Dhe kur vjen në këtë botë lind me predispozita. E njëra prej predispozita kryesore është lakmia apo zotrimi në terma shkencor. Ta zotrosh një gjë duke e lakmuar. Ndërkohë zilia formsohet. Po me një eksperiment thjeshtu në studio. Në qovë se unë këtu, për balë jush, ty ti vendos 100 euro, biologut 100, labi 200, instiktivisht, cili do t'ishte reagimi jëtë? Pse labi 200? Apo jo? A do thoje ti... Mu nimi. Mu 100 më mjafton. A mund t'a thuash ta? Mu thuaj hapur. A mund t'a thuash? Do shta nuk e nuk... E polemizon. Po pra. Shumë eksperiment konkret. Po pra. A nuk ju kishë shkun mendje pyetja po. Fak. Pse a i ma shumë? Shumë e sakë. Kjo është lakmi. Pra lind polemizimi. Pash herën e dytë nëse e bën të njëjtën, fillon me pas zili. Pse dy herë aty 200? Tabla rasa nuk lind. Tieni të vetëdijshëm, është mesazh edhe për nënat. Duhet të keni kujdes gjatë jetës. Më falni, gjatë jetës paranatale. Është shkencore, është shkencore. Jo, është klasike, është shkencore, por është vërtetuar më herët. Jo, është vërtetuar më herët, por me zhvillimin e sofistikuar të teknologjisë dhe studimeve progresive shkencore, jo vetëm nga studimet e Piaget, por dhe shumë studime tjera, kjo e përbën një fakt, por mos harroni, mendja ndahet në dysh. Pra, është e vetëdijshmja, është e pavetëdijshmja. Vetëm një gjë rësul. Shiko, e pavetëdijshmja neve na maskon shpeshherë. Unë, në qoftë se promovohem përballë teje se nuk ta kam zilin, ose sa i mirë je, nuk të kam fare inat, këta persona besojnë që në mënyrë të pavetëdijshme ushqejnë zilin ndaj teje. Por bëj përpjekje me veten. Mësoj. Okej. Lab. Fillon nga zonja sepse zoja ishte duke folë dhe tani. Te njëta pyetje unë dua të... Dëshita dë gjojë shumë ronë. A mund të një bytka? Po? Se po dë gjojëa zotrin për para, që po dërse për atë shpjegimin e ti mbi lindjen e fëmis. Zilia dhe gjeluzia nuk lindin, kryonë rreth udhëtimit tjetër. Mose deformon, nuk e thash këtë? Nuk e thash të lutëm, e keni dëgjuar me vëmendje. Pak më parë më thot ambicios, tani e humbet sensin, lutëm. Unë thash diçka tjetër. Avokatja më pyeti për John Locke-un, konkretisht për tabla rasa. Dhe unë elaborova me një eksperiment të thjesht edhe në terma të kuptushëm, faleminderit për këshillën, që të njerëzit ta kuptojnë. Kështu që për xhelozin mund të elaboroj diçka tjetër në qoftë se do të. Po jo, xhelozia nuk është dem, po mangatroni. Zilia dhe lakmia. Sul në fakt po e vë. Ja, janë dy faktorë që pengojnë të jesh lumtur për ato çfarë ke në jetën tënde. Okej, e kjo është temë për debat.
pengu. E kemi pak ma vonë. Se do të flasim, flasim për dashurinë. Flasim për dashurinë, atë kalojmë xhelozi. Ron, çysh dashuria në mbarë xhelozi. Çysh mund të shme mbri teme, u avancu nëse ke ziliçe të shkakton dhimbje. Çysh? Hajde. Po nëse zilia të shkakton dhimbje, çysh po vrishet? Ajo është inatosje kokfort, naive, që të shpirë në umbje. Por ne duhet ta elaborojmë, lutem. Ka edhe inatosje kokforte, naive, që nuk bën asgjë, është pasiv. Ka të bëjë me kulturën, ka të bëjë me kulturën dhe me edukimin. Është faktor sociokulturor. Edukimi dhe kultura. Ama mirë me qenë xhelos. Në Itali dhe është diferencë. Po mirë, fal, rresol vesh një pyetje tjetër. Është diçka që është interesante. Ja bëra pak më parë. A mund t'i ngrim pa ditë dikujt që më ka zili mua? Jeni avokate. Po ti do shme të filu që ka është... Jo, a mund t'i gre labit unë që më ka supozojmë... Nuk nge zilia e gara, baj? Ligjë, nuk nge zilia e gara, baj? Ligjë, nuk nge zilia e gara, baj? Ligjë, nuk nge zilia e gara, baj? Me të vërtet? Falindere shumë. Ziri. Në qofë se labi ka zilin daj meje. A mund t'i ngre këti padi? Pyti e thjesht, që dhe sfarë, a mund t'i ngre padi? Po nuk ka të e zilia me për me aspektin e gjallë. Shiko, së nga gjelozi, nga zilia, ti mund është me marrë veprime që e dëmton. Po sa pa e tha, e dëmton. A fa e dëmton? Jo, e dëmton. Kë, jo ty që dëmton. Ti vetën e dëmton. Gazilia shkakton dhimbje. Ti, çish ki mu avancu kur ti pi jap dhimbje vetës gazilia që e ke për të? Ajo është autogol. Ajo është pa avokatën. Jo, jo, si që është. Pse më të bëti për meni më afekcion me qëtë? Okej, unë më falni që për shon ndryshe, po unë kështë mundur në një otë. Okej, po falni për rrëtjallë. Po e kthej edhe njëherë, se po i ripërsërisim, por tema është një. Mos t'i japim kohë të tillë, sepse nuk jemi këtu me nuk jemi të zbulu kur gjë të re. Kamera në shuç kjo. Zilia e dëgjova zonin tha nuk ka lidh, nuk lind me njerin, është e gabuar sepse Zilia ka bazë biologjike. Zilia ka bazë biologjike. Lidhet me neurotransmetues. Siç janë i kemi në neurotransmetues, siç janë për shembull ose me kthy më saktësisht reagimi i shpërblimit, hormonet, dopamina. Dhe kemi rastin e ndikimit të dopaminës edhe të kortizolit. Që janë hormonet që kontrollojnë kënaqësinë edhe kontrollojnë ngarkesën stresin. Okej, tash më pëlqen. Në rastet të zilis, po jemi konkret. Në rastet e tilla janë biologjike, por gjatë jetës përmes përvojës psikologjike dhe përvojës sociale ne i japim kësaj rritje ose tash duke qenë se janë biologjike, këto a na japin ma shumë kënaqësia, po na dëmtojnë, na pengojnë që ne të arrim sukses. Këtu po du me dojnë, kretë qëllimi ynë, këtu bashkë du të me qenë, me i shërby edhe me dhonë mesajët që njerëzit me qenë toftë me kontrolu. Zilin. Me i sublimu. Gjdo gjohet e cila nuk kontrolohet, edhe dopamina e tepër të është negative, edhe kortizoli tepër të është negativ, sepse na vendosin, për shemë, kortizoli po se po, pa edhe dopamina... Si e ka shoqëria jonë nivelin e kësaj? Ne e kemi të luhatëshëm. Luhatëshëm. Nuk kemi stabilitet. Kemi ekstremet. Në qëllimi ju du të me qenë me kriju një stabilitet, edhe në aspektin fiziologik, se këtu janë parime fiziologike, edhe në aspektin psikologik, edhe në aspektin social. Ne përmes rasteve individuale përcjellim mesazhe për të gjithë, se na ndjekin shumë njerëz. Dhe edhe për zonjën atje, po edhe për gjithë ata që janë duke na dëgjuar. Nëse ne arrim me kriju një stabilitet fiziologjik edhe stabilitet social, në aspektin fiziologjik i përmendëm neurotransmitust, dhe në aspektin social me arrit, me kanalizu ato që na vjen përpara, jo me pranu gjithçka. Se momentin që ne pranojmë gjithçka që na vjen, atëherë ne jemi të paaft. Ai jemi çort, ne jemi dëmshëm për veten tonë. Por ne do të me punu si shoqni, për mes mesajëve, misioneve tila që me tentu me kriju një loj balanci, organizmit edhe balanci social. Ok, në dyde, që në kontribujnë. E po, ara, ne në Kosovë duhet të përforcojmë kualitetin e inteligencës emocionale. Kjo në mungon. Pra menagjimi apo kontrushmëria e emocioneve tona në situatat të vështira apo delikate. Dy, inteligencëa sociale. Aftësia edhe për t'i dinguar tjetër... Apo i marrë me këto për mas marketingut? Hajde. Elona, Roni, më falë, duat t'i bëjt një pytje. Po. Si me ndonë ti, inteligenca artificiale ndimon në rritjen dhe formimin e karakterit? Për kundrazi, mund shkaktoj probleme dhe komplikime në psikoza. Me gjitha të, kjo inteligenca artificiale duhet të kontrolot. Unë nuk jam gjelos për inteligencën artificiale, sepse, profesioni i psikologut, më vjen keq resurs, se ndoshta tani këtu kryon zili për mua, po profesioni i psikologut, jo ti, jo, për Resulin kësa fjallë, profesioni i psikologut është i pazëvendësueshëm edhe nga inteligencë artificiale, ta siguroj këtë. Do me thonë, edhe inteligencë artificiale ka me shku të psikologu. E krisht, roboti ka martë unë. Dhe zilin, psikologu më ka zilin mu, që e majdopt. E gjithmonë e ka përtonë në anë pozitiv.
pozitive, për cilë gjëra më të bukura. E kjo që është efekti sublimimit. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, Elona, knaqësi që ju patëm drejtë për drejtë në Libero, faleminderit për bisedën. Unë faleminderit shumë, ishte knaqësi, përshëndesni gjithë ju në studio edhe kolegët që ndodhen në këtë bashkëbisedim. Faleminderit shumë. Marketing, kthehemi në pjesën e dytë.
Jemi këtyre në studio, po flasim për Zilin dhe Lakmin dhe ndikimin që ka në raportet shoqërore. A ka njerëz që nuk kanë Zili dhe nuk kanë Lakmiron? Ata njerëz të cilët nuk kanë Zili, ose nuk kanë Lakmi, ose nuk ekzistojnë, ose ekzistojnë po mbijetojnë shumë shkurt, ose mund të kenë probleme të natyrës seksuale. Dhe pse po e lidhim me natyrën seksuale? Po, pse po e lidhim me termin apo me probleme e natyrës seksuale, sepse energjia seksuale nuk është vetëm thjesht i shfrenuar seksualisht, po ta plotësosh si nevojë imediate fiziologjike. Dhe personat që kanë Zili dhe Lakmi zakonisht janë nga natyra të nxitur nga impulset seksuale, por i kanalizojnë këto impulse duke shprehur zili për të arritur në diçka të caktuar. Freud i thoshte ai i cili person që ka zili mund ta sublimojë energjinë e tij seksuale në diçka tjetër. Personat aseksual që nuk ndjejnë fare ose kanë mungesë të epshë seksual nuk kanë asfare zili. Thjesht ekzistojnë persona të tillë? Ka, në nivel global statistikisht tash mund të themi 13-14% po. A janë vetëm njerëz gjinia apo të dy gjinit? Nuk kryen aktivitet seksual, janë të shmangur nga kjo. Nuk shfaqin interesim seksual. Ki pas rastin timi parë? Pra tashtu e quen aseksual. Ok. Dhe këta nuk janë? Pas i ti po fletë pra ndajtë? Po flas në referuar studime shkencore dhe problematikave të shumë fishta që vijë në shoqëri si pasoj e problemeve seksuale. Sot në shoqërin kosovare, të flasësh... Sot, në kontekste vendore, në Kosovë, të flasësh për seksin, e di se si të thonë, e manjak, bre, mos falë, qa po fletë për seksin? Ndërko edukat seksuale në shkolla nuk i, dhunimet po ndodhin, abuzime seksuale po ndodhin, problemet e shumëta, masane që e zili e lakmi. Po jo, bre, që senet themelore dhe elementare si ki për jetë. Okej, faleminderit shumë. Do ta lidhim me qenë se kemi një psikolog, drejt për drejt nga Maqedonia, edhe një psikolog, zëtriun Migjen Amzaj, e pash në linë, po se që duket nga u largu. Okej, kur të kthehet, Migjen, për shëndetje. Migjen, po më dëgjon? Oke, deri sa të regulohet linja internetet, sepse na e dha një deklaratë e cila na nxiti kurreshtjen dhe debatin këtu. Migjen, nëse po më dëgjon, mirëmbrëma. Po, mirëmbrëma, përshëndetje. Po flasim për Lakmin, po flasim për Zilin dhe atë se si ndikon ajo në raportet shoqërore. Sa po e dha një deklaratë Roni nëse na dëgjove? Jo, më shpëtoj, pjesë nuk e dëgjova se më ndërprej. Të shpëtoj, po më duket më mirë. Tha, personat aseksual nuk kanë lakmi dhe nuk kanë zili. E bura e rejë në pjesën e partë e emisioni që më ngatruan shumë koncepte, si të mos gjelozia dhe zilia. Gjelozia në rrëtë parë, kore që i randë e fillon rrimi në klinikën, në psikologjin klinikë e fillon mungese e gjelozis është patologi. Kështë ajo është shëndeshme, kurse zilia vetë etimologjia e fjallës është. Kër vlonë, kër fermenton të shka përbrenda, e sigurisht nuk është shëndeshme. Ofron para ati, lakmija pas ta është tem tjetër, dhejt e smira edhe dhejt e paranoja që mundim brata. Për qështjene aseksualitetit, sigurisht janë... Për shemu, kam dëgjuar për pleqve në moshë që punoj psikoterapi, që janë shumë të qetë në raport me objektet kalimtare. Nuk projektojnë dëshira dhe janë shumë të ekuilibruar në realizimin e dëshirave këtyre. Po, lakmija është tjetër gjë, lakmija pastaj ekziston, a ekziston po, se disa herë të gjova që diskutohet kjo pjesë, a ekziston, a nuk ekziston, ekziston, zilija ekziston, që është jarësi i manifestojmë, që është jarësi i shfaqim, që është jarësi i filtrojmë, që është jarësi i integrojmë rënda vetës tonë. E mu më intereson si ndikojnë në raportet tona shoqërore. Në raportet tona shëqërore, eksiston, sidomos sot, sot në masë të gjërë, sot cilë i frustrime ndryshme, shumë shregullime të ankthit që kam dhe në rejë në punën time, vinë si pasoj e kësaj. Njëzit kynë borgë si pasoj e kësaj. Njëzit marin kamat si pasoj e kësaj. Njëzit marin kredi, duhet trasim e kam në tokë, duhet trasim e të shëndodhë shëqërin tonë, atë që është reale, që është shokin shëqërin tonë. A ndodhë, ndodhë, edhe ndodhë sigurisht
për të dyja që janë në mes në fakt se ka një përshkallëzim, është xhelozi, zili, lakmi edhe smirë. Zilia dhe lakmia është ajo që i fusin njerëzit në një cirkull i cilës që është vështirë dalin pas taj asaj. Sigurisht jo të shëndetshme. Miqe, ne po përjetojmë si shoqëri, do më thonë zhvillim, po përjetojmë gjëra që si kemi përjetu ma herët. E konstatoj edhe Adelina që gjatë viteve 90 nuk kemi pas lakmi, nuk kemi pas zili, për faktin se kemi qenë gjithë, thuja se njësoj, aty këtu. Po tash, duke par tjetrin, ne po lakmojmë dhe thatë ju edhe në kredit, shtinë edhe në kamat, edhe në fajde, edhe gjithë kundë. Sa po ndikon kjo në raportet tona shoqërore? Brenda familjes, brenda kolektivit, brenda, ku e di, shokut dhe shoqës? Ka sjellë që ekuilibra, sigurisht, sepse përshkallëzohet kjo. Nuk është çështja që e ta ruash të ndër që është xhelozia, nuk është çështja që ti projektosh dëshirat e tua te tjetri ose te objekti tjetër, që sigurisht janë objekte kalendare ose lakmia, por çështja është që fillon ta kesh inat tjetrin që e ka, të në shoqërinë tonë sot kjo është goxha evidente. Për shkak zotrimit. Për një opinion të caktuar aty në emision, 3-4 ballafaqime që sigurisht nuk janë shqetësuese, po u vure 3-4 ballafaqime, kjo është, imagjinoni në mas të gjërë sa bëhet fjallë, imagjinoni kur bëhet fjallë për objekte, imagjinoni kur hynë edhe kënaqësia në atë mes. Kalon e fetishizë. Që është janë që sot njerëzit ndjekin kënaqësinë edhe jogëzimin, kjo është shqetësuese sot. Oke, Ron, këtë diçka për të komentu? I nderuar, përshëndetje dhe mirë mbrëma. Ju e sa po thatë që e konfirmuat tërthora, zi mendoj, atë që e thash pak më parë për personat që kanë nivel të ullët ose nuk kanë fare nivel të energjive seksuale, personat e seksuale. Ju thatë që janë më shumë të distancuar nga dëshirat, nga kërkesat e natyres, kërkesat e jetës. I ekuilibrojnë, por, po pra. Realizojnë në mënyra tjera, sigurisht, perversionet finë nga shurje e impulseve seksuale. Mungesa e testosteronit, vin fetishizmat, vin perversionet ndryshma, kështu që nuk është për tu mbarë lakmin. Po, sigurisht, këto janë bashkë shoqëruese. Pasta këto janë bashkë shoqëruese. Por, një person i eksituar, a mund të avuaj lakmin? Sepse kur është i eksituar, nuk është i eksituar vetëm në nivelin seksual, po mund të jetë i eksituar edhe për nga predispozitat apo prirjet e tij ambicioze për të realizuar diçka të caktuar. Se zakonisht ankthi lind nga problemi i eksitimit dhe frikës. Njerëzit e parë para arsit tan, përgjigjja e parë e tyre ka qenë frika. Ndërkohë, me kalimin e kohës, nga proceset evolutive, personat nuk e dinë se kur kanë frikë, e interpretojnë si frikë dhe alarm në trupin e tyre, dhe çfarë bëjnë, e shtypin eksitimin që kanë, energjinë apo adrenalinën e tyre, dhe pastaj shisin në ankth dhe probleme tjera, se përmendet ankthin, e ankthi është pika ime kyçe e studimeve që bëj gjatë gjithë jetës. Prandaj, unë mendoj që lakmia e shtypur, apo zilia e represionuar, mund t'i shisë personat në probleme ankthioze. Nuk e diskutuam këtë pjesë, asha nuk është, asha është, Jo, e por është të diskutaj ma është shëndeshme ajo. Por nuk duhet të shtypët. Nuk duhet të shtypët. Çdo gjë e shtypur krijon akumulim apo gjenerim të një energjie që nuk e përballojmë dot. Dhe pastaj mund të na shpërthej në konverzione dhe simptoma somatoforme. Shire, impulset, pulsionet tona, qëfar kemi nuk mund t'i ndalim, sigurisht, nuk mund t'i mohojmë, për që është jash, a mund t'i ndalim, po, mund t'i ndalim, a duhet t'i ndalim, po, duhet t'i ndalim. Impulsin për dispozitat për të ngrënë njerëz ne e kemi. Ne kemi vëmë, kemi gojë, kemi sensë se si mund të hamë. A duhet të bëjmë. Këtu pasaj e qështi. Nuk po të diskutojmë e egzistojnë. Ndoshta edhe duhet të mendojmë drejt asaj si t'i kthejmë në pozitive. Si t'i kthejmë në diçka që na shërben e jo diçka që është negative në radhë parë për tjetrin, pasaj edhe sigurisht për vetë. Po prandaj e lidha që sot më shumë lidhet me atë pjesë që e thashë njerëzit sot ndjekin kënaqësinë dhe jo gëzimin. Se kënaqësia është shumë unë, shumë për mua, shumë kurse gëzimi përfshin edhe tjetrin. Mendoj që kemi kaluar një pjesë të ngopjes të shumë dëshirave tona, të paktën vizualisht. Dhe kjo na ka marrë në qafë se ne jemi ngopur vizualisht sot. Edhe më nuk kemi sens, kjo e ka deformuar edhe mënyrën se si lakmojmë gjërat sot. Ne edhe nuk kemi sens se si t'i afrohemi sendimi, nuk kemi sens si t'i afrohemi edhe njerëzit. Se jemi ngopur vizualisht, dhe më të në
ti merresh figurën femërore. Kjo mund të na dërgojë në nihilizëm pastaj, në pakuptimsi ekzistenciale. Nëse ne ngopemi, atëherë ne mund të kalojmë në nihilizëm. Ka edhe që shkojnë atje. Ka edhe që arrin atje çastet si tan sa shohin gjëra sot për 5 minuta gjyshitan për gjyshitan që kanë parë. Po do vetë rrasja biologjike. Ai ka qenë më të ekuilibruar. Jo vetëm sa shohim, por sa përjetojmë. Edhe kanë qenë më të begat në atë që kanë patur. Ne nuk e kemi sot këtë pjesë. Okay. Ne nuk, si thonë, nuk ja dim kimetin asaj që e kemi, sepse gjithmonë të ekspozohet, gjithmonë të ekspozohet okay. Një tjetër, gjithmonë të ekspozohet një më shumë. E janë bërë, thjesht janë bërë objekte kalimtare, qoftë vetura, qoftë telefonat, qoftë çfarë do lloj gjëje që ti e përdor për ditë. Okej, okay. Miqel, faleminderit shumë, qëndron linj. Kurdo që keni diçka për të thënë, ju inkuadrojmë ose ne ju pyesim. Mersul, për me vazhdu edhe pak debatin ku jemi këto. Në gjë, ne që merremi me edukimin e gjeneratave të reja, po besoj që një prej sfidave kryesore që e kemi është kanalizimin e informacioneve që ju shkojnë të rive. Edhe përveç që e japim lëndë të caktuar mësimore, po besoj e kemi si princip me diskutu me të rejat për burimet e informatave që i marrin, sepse shpejtësia e informacionit ka ndryshu shumë, mënyra me marrë informacione ose burimet e informatave ka ndryshu, dhe njerëzit sot janë të pa aftë, shpesherë, po flasë për gjeneratët e reja, sepse janë të mitur, janë fëmi, nuk e kanë të qartë mjaftushëm cila informatë për ta është pozitive, dobishme, dhe cila informatë është negative. Dhe mendoj që fokusi i përbash si shoqni, këtu i kemi normalisht edhe psikologët, ne mbajmë shpesh edhe trajnime, mbajmë edhe ligjërata me karakter vedisus në kuptimin e stabilizimit të aspektit qoftë hormonal, me ndiku të këta, sepse psikologët e dinë shumë mirë dytë se çka do të thotë ana hormonale në zhvillimin edhe në aspektin tjetër, në aspektin social e psikologjik njeriut. Ndërsa, në këtë grumbull të informatash, nuk janë më të prekur vetëm fëmijët, po janë të prekur edhe të rriturit. Edhe në gjithë këtë farë mishmashin, nëse mund të me thonë, jemi mes një reziku për me i dhonë orientim asoj që na dojmë, edhe për me i dhonë orientim knatsis edhe lumëturis. Unë nësë për i them gëzimit, po për i them knatsis edhe lumëturis. Sepse kemi edhe hormonin në organizm që e përcaktojnë, edhe gëzimin që e përcaktojnë edhe lumëturin. Për cilat, natyresht, njerëzit ndoshta mund me pos ma pak informacione, për krejt qëllimi, si dhe mos për neve si edukator, po edhe si për mes emisioneve, është me e rujt, edhe me ndimu, si dhe mos të rrit, në atës e qëfa shërbejen për me marë si model. Ta shky model, a kalon mandej në soazat të lakmis, në soazat të ziliz, apo soazat të gjelozis, mandej është proces tjetër me cilin ne kemi rini, ja shohin modele, po marrin prej tyre, lakmojnë nga modelet e tyre. Saksisht. I kanë zili modelet e tyre ndë një herë, pozitivisht ose negativisht. Dhe në këta aspekt, këngëtarët, artistët, janë qendrë dhe mendjes. Lab, si e sheti këtë? Si është kjo bota juaj në raport me gjelozin dhe në raport me zilin dhe lakmin? Është, mund të them, një katastrofari, do të thotë, në gjithat këtë, në gjatë të artistët, po sa qërisht në Kosovë, ka zili negative jashtëzakonisht shumë e madhe. Ndaj njëri tjetrit. Ndaj njëri tjetrit. Do të thotë, është problem, do të flasë gjithmonë popullor, që më kuptu pak më mirë, gjithë ata që në dëgjojnë edhe këta mbrapa, do të thotë, është problem edhe me këndu mirë, është problem edhe mos me ditë me këndu, edhe mos me, dhe më thënë, edhe me këndu shumë mirë. Mos me ditë me këndu, shumë problem. Është problem, jo, jo, tash në mundi kam shumë artist dhe kolegë, mu të them se kolegë që nuk din me këndu fare, por janë në tregë më shumë se unë e 200 erë. Dhe më thënë, 200% më shumë se unë. Se? Nëse them një fjalë që duhet të them që është realitet, mendoj që do të paragjikohem dhe gjikohem nga shumë të tjertë, nga gjitha ta që nga dëgjojnë. Do të thotë, kërkojnë ndjesë, Franz Listi, kompozitori shumë i njohur, i cili një djeri, a i ka thënë kështut, ka thënë të raca e zezë, kanë diçka një dhunti më shumë se ne të bardhët. E fatë kësisht, Turqë, Boshnjak, edhe raca e zezë, Ashkali, Egyptian, Rom, e kuptojnë më shumë muzikë se ne tani do të gjikohëm, e di që do të përët, po është e vërtet. I ke ziliti ata? I kam zili në anë pozitive, po i du shumë sepse këndojnë më shumë se ne, më mirë se ne.
të bardit. Dhe më thënë, aja është 100% edhe... E kini parë në disa koncerte ku janë, unë e du shumë muzikën reggae edhe jazz. E kini parë që gjithmonë pianisti dhe basisti janë raca e zeze. Sepse janë shumë të aftë, ekstrem. Kanë diçka, ose kanë një damar ma shumë, ose kanë një gisht ma shumë se ne të bardit. E tash, fatkesisht... Te shqiptartë. Te shqiptartë... Ndërmjet jush. Ndërmjet, oke. Ka zili të jashtëzakonshme. Do thotë, unë baj mend që kam kënduar me një diskotek Insomnia tani në Lozanë, edhe bi 12 vite aty kam kënduar, dhe ata që me njofin sa di me këndu, tani se lavdohen për vete shumë dopsia e male, po ta e din që di me këndu, edhe bashortja ju e din që di me këndu, sepse kemi qenë edhe në klasë, prej klasës parë, edhe gjithmonë kam qenë me këndu i parë me koncerte kështu me rallë, por aty mund kam pas zili gjithë artistët, sepse kam ditë me këndu, dhe kam ditë të bëj publikum për veti. Edhe unë them që në komunitetin... Deri ku shkon gjelozia, po më nëjë zilia, se edhe mu ma futët këtë fjallën gjelozi. Rantik i fajra, vëdin, këtë në gjithët kështu. Ishte shka shpërifa. Deri ku shkon zilia në nërmjet jush? Shkon edhe veprime konkrete... Pa tjetër, unë e kam një këndëtarë, dëmë të x personi, i cili më ka këthy karjerën ti me 4 vite më braba, isë personit tani jemi mirë, unë gjithmonë kam qenë mirë me të. Si të ka këthy mrapa? Sepse aqë zili që më ka pasë, unë i kam dash muziken edhe jugut, e kam kënduar shumë bukur, edhe muzikë Shqiprit mesme, e jam njohës shumë mirë i muzikës, por edhe muzikë tani shme tani që performohë në darsmat tona. Edhe e kam njohë të edhe katunit, do të të që e dojnë katunit edhe qytetit, do të të edhe a im ka pasë shumë zili, sepse kam kënduar dhe jam pranuar shumë ka publiku shumë mirë, në diskotek Insomnia. Dhe a i ka qenë javë shumë me pronarin, edhe kanë qenë shokët mirë shumë, tani janë bëdhe diçka më shumë familjarë, edhe më ka këthy mrapa, do të të gjithmonë më ka pa... Qështë ka këthy mrapa? Që ta them, kur kam dalë unë, edhe ju kini qenë në diskotek njerë, e baj mend aty me... Po s'ka lidhje unë ku kam qenë i që s'ti dhe ato. S'ka lidhje ka gjithë ati. Legu më komitencial, o lëmbi në... Pa tani nuk më them emër se derë se jam shokë tani më ta, se unë e fali shderë një muslimani vërtet. Rezultati? Rezultati që zilia shumë e madhe dhe nëse i e i mirë të këthejnë ata të dopti të këthejnë shumë rapa. Kjo është të këne. Kurse te romët dhe te ashkalit, ata i kuptojnë muziken dhe nëse i e mirë, i e pranushe me njerë. I e pranushe me njerë? Me njerë. Oke, shumë interesant, jo. Sepse ata të tojnë, sepse të ne shqiptarët, fëmijët, në laptop gjithditë në rinë në telefon, kurse... E kam një pytje që është në ratë parë, po... Kurse komuniteti i këtyre, i thënë, jo, qaldit, babo, këndo, dhe mëso me këndu. A mëndet veshtë të ndërgjimjet, babo? Po, po. Veshtë duhet të abdini që qështja, kur matë e gjërat me gjelozia dhe kur i përgjigjemi zilis, kur i përgjigjemi zilis të dikuit, është qështi narcizmi. Narcizmi. E kam një pytje që lidhet me ju të dy psikologat. Pse disa njerës ndihën të shtyrë nga lakmija, kanë lakmi, edhe kur kanë me bëllëk, kur janë, kanë mjaftushëm, pse ndodhë kjo? Cili do të përgjigjën i parë? I Ronin, për elëm. Okej, se unë zakonisht i kam mendimet e shpeta dhe tash përpërbitjën të apërzidhët njëra më adekuate, se tash po i shumë mendimet. Është efekti lastimit, shumë o shumë. Fëmijët nuk duhet t'i lastojmë në fëmiri, sepse kur lastojnë, atër bën, jo vetëm të përgdhelur, por edhe të nëzitur nga dëshira dhe kërkesat hedeoniste, për gjetur knaci në gjërat rësishme fjetës. Po të e përna fjetë për fëmit, unë përpërës për shoqëri. Jo, nga zhvillimi e personetit, po shoqëria Rasul është kriju nga retrospektiva e gjithë jetës tonë. Nëse jemi nësu ashtu fëmijë edhe kur të rritemi nga lastimi, lastimi shkakton problematika të theksuara në personalitetin tonë. Por unë, nga natyra jam freudist, dhe gjërat i shoh gjithmonë në perspektivën e mekanizmit të sublimimit. Gjërat mund t'i sublimojnë, mund t'i transformojnë. Energjit tona që i kemi brenda, gjërsa i shtypim, ne mund t'kallëm apo shqisim në neuroza apo psikoza. Në qofë sa ato i kanalizojmë, duke ndërmjetësuar ego, unë i unë, me dëshira dhe kërkesat e shoqërisë, në anën tjetër, duke nivelizuar dhe paksuar kërkesat instiktuoze të idit, atër gjithë shka dhe tjetë e balancuar në jetë. Oke, s'kuptova kur gjohë, kishë me thonë... Por psikologur, por psikologur. Që një ndëryrje, vesh një ndëryrje. Dore, kishë me thonë ashtu. Jo, vesh një ndëryrje. Marron të kjo. Jo, që thërë shkurt, jo, falimderi se këto e marë përvleshtim. Tu që ose në dhe rëgohëm. Jo, po unë të faktën s'po flasë për vete. Shumë e thjesht është kjo.
Në qovë se na arim... Na merë një shemblë si ajo me 200 euro, 100 euro. Opra, a i shemblë i përqejo, a i shemblë... A i shemblë... A i shemblë i përqejo se bëhet fjallë për para, kuptohë. Shumë thjeshtë, në qovë se na arim dëshira tona mi kanalizu, jo vetëm një të një drejtim, por edhe në drejtime tjera, të caktura që në japin fryt një jetë, kjo është një arsye tjetër më e fuqishme për t'jetu. E jo vetëm për mi bjetu. Oke, me qenë se thej që je frojtisht, që je po t'alipin një shembul kështu. A mund t'japin një kështu? Një mollë dhe resa nuk e hanë, a mund t'adini është e ishme apo jo? Shishme, më falë. Në qovë se e kam grënë, më po anë e atër mund të presupozoj apo fantazoj mbi objektin. E shumë mirë. Dhe kur fantazoj mbi objektin, apo mollën, atër sigurisht e dëshirat e mija mund të projektojnë atës si kërkes, do mos do kurioze që ta marë. Shu ka lindur dhe njërzimi, Lave. E pse nuk njihën kur disa dhe pse kanë mjaftushë molla, e duan edhe një mollë tjetër. E, kjo është, e, bravo. Se tash unë e përdojme të bërë një pytje, pytjet kështu... Këta persona kanë frikë, kanë ankth. Kanë frikë? Kanë frikë dhe kanë ankth. Gjithmonë kure kanë, kanë frikë se e umbasin dhe kërkojnë, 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 kërkojnë të përmbushën. Ndërko, vazhdimisht rritët frika e tyre mos për umbasin komplet të tërën. Ni njëllim shumë njështë të pasur, që ndoshta kanë kryuar pasuri jo të liqme. Apo jo, edhe sigurisht që kanë frikë se mos për umbasin, kanë frikë nga instansat ligjore, problematika tjera dhe ju shtohet lakmia taken, taken, taken. Ata nuk ndalojnë duke mos lakmuar. Por kanë frikë se mos për umbasin. Oke. A isha e qartë? Da, i me mendoj që e gjithë më funksionon me këtë pjesën e frikës, është sigurisht kemi bazamentet tjera emocionesh përveç frikës. Por mendoj që është edhe sensi humbjes të kontrolit. Humbja e kontrolit. Kër kesh shumë, kër kesh shumë, mundësia është të kesh këtë pjesën e po më humbin gjërat për kontrolit, po më ikin gjërat për kontrolit. Edhe mënyrës e si perceptohen sot gjërat, nivelli pëlqyshmërisë ka ndryshuar shumë. Sot të shpetën prika është e pjesa që t'jemi pëlqyshëm, t'jemi sa mi pëlqyshëm, t'jemi sa më mirë, të dukem sa më mirë, të paraqes gjëra sa më të mira. Edhe kjo pjesë nuk në lenë të bimi me këmë në tokë, ndërko që me këmë në tokë ajo që në mbanë gjallë është trishtimi, është përzia, është realisht kjo seriositeti, jo hedonizmi që shquhet sot. Edhe sot është kjo pjesa që njerëzit kanë frikë të kthehen në atë pjesën e përditshmërisë që ne jemi një pjesë më të madhe, ne jemi të mërzitur. Dhe kjo është realja. Ne kur marrim një vendim, ne kemi trishtim brenda vendimit. Nuk kemi gëzim, nuk kemi knaqësi, knaqësia vjen prapa kur realizohet ajo pjesë. Edhe sot për njerëzit kjo është e papranueshme. Fakti që çfarë do të tregoj unë, edhe sa do të pëlqehe mund për këtë që tregoj. Por kjo është më shumë efekti i rrjeteve sociale që ka arritur sot. Në pjesën e fundit do të dalë tek rrjetet sociale dhe ndikimi i krahasimit ose asaj që shohim nga të tjerët. Po buron me këtë pjesë sot kjo. Kjo buron me këtë pjesë. Se një njeri që ka pasur më herët nuk e ka treguar që ka. Sot e tregon që ka dhe bën çmos ta tregoj që ka. Një njeri që ka nuk do ta tregoj që ka. Një njëri që ka begatina të që ka, ku s'do të atregoj që ka, sëse dit i gëzohet, dit të kënaqet me atë që ka. Kur nuk dit të kënaqesh me atë që ki, kjo lidhet për një familje. U përmend vlastimi, vlastimi nuk është kur jep fëmijës dashuri, kur jep fëmijës, për kur jep fëmijës gjëra për të përmbushu ti vetë si prind. Edhe të tjeshtë e bënd fëmijë koleksionist. Po për aty, originin e kam për aty këto tipare që i përmendet. E konfirmë edhe njerë. Po? Pse të thash një mollë dërisa nuk prandaj? Kështu ka në të artistet ka zeli jërë zakonisht shumë. Nëse ti këndon, unë kur kam kënduar, dhe më thënë, në aso kohë, edhe muzik orientale, muzik talawa, muzik Shqiprit mesme, disa këngëtarë, ku më kanë pa profesorin dërua, më ka thënë, po kënon këj talawa. Do të zeli. Po aj, da dim se nuk, pse e flet keq për atë, pse aj ende nuk e ka provu atë modën, dim se nuk din me këndu atë. Pra daj nuk din edhe thot ashtu, se me dit kish, se muzika është art e cilja si mjetë të shprerën e përdorim tingullin, nuk ka muzika e keqe. Muzika është prima... Po pëse po konstator, a il mos thuj s'ka dit, po ndoshta si është donë mundësia me shfaqbe... Pa zdina i shkreti, pra daj thot keqe. Jo be i shkreti tani, pëse po njërë zdin tash i shkreti, tash është i shkreti a zdin. Se a i thot kjo muzika që këndoj une është për Shqipërit mesme. Shqipëria mesme, a dishkush i ka bua ato këngë? I ka bua Jusuf Miziri, Mysim Lele. Mysim Lele ka qenë komuniteti Ashkali. Edhe nuk ka muzikë Shqipërit mesme, nuk ka asë një Shqipe. Ato janë formuar dhe bërë prej grekve, muzikë pa grekve,
pak muzikë turke dhe muzika shqipe është taman e jugut. A do të ndjeje zili ndaj një roboti? Tash na nxorri diçka që s'po ka ndjeje vetë. A do të ndjeje zili ndaj një roboti që do të i të këndoj më mirë se ti? Ju e pyetët. A do të ndjeje zili? Ju pyetët, do të thonë a ka zili brenda artistëve? Nuk ka shtresa. Për çka të kanë xhelozu më shumë ty? Për çka? Për shkak se e këndon mirë apo për shkak se ke bë parë? E kënaqem me që ti interesuar. Se ka arrit me përfitu përmes muzikës. Me kapitalizu. Po, pranoj. Kjo është realitet. Ka çel pak ajo. Se po thonë kënaqa Rënë që pëthoj knaqa me këtë... Po e knaqa këtë pytje sepse këtu po do në dalë. Po do në me të regu se qysh unë e labin e një edhe respektoj, për ime të respektoj. Po... E ke ngu në i head life t'i ku tuk nu, a je ka në i nejt e labi? Ja kam dëgju njerë një këngë në e ka promovu në rritët sociale, edhe më ka pëlqy, edhe kënga patriotike që e ka, edhe unë ditë të vlerësoj. E tash veç... Po s'me do që ta kam zilin, se nuk jam këngëtar. Edhe po t'isha këngëtar... Veç me një këngë ti ka rrit me kryu respektin, që s'po shkon me ngu njerë një natë, gjithë natën edhe... Jo, respekti, sepse nuk i ekspozohem shumë anëgjeve muzikore, muzikave. Më pëlqen më shumë të analizoj e studioj rësullë, përves. Nuk i ekspozohesh apo s'lon? Për mu, zhurma më e madhe mbërën dhe vetë, cila është? Studimi i personalitetit njerëzve. Kjo më pasionon mu. Ama përnonim të muzika, labi, për ime kënonë mirë. Okej, kënonë mirë. Po, kur do në mi promovu sfidat e tua, promovuj me shëmbuj konkret, se unë përti që ke kalun shumë sfida. Edhe, ke qeni daluar në muzik, pa diskutim, këtë po të thamë pas një ironi. Ama, na këtu po flasim për zilin në qështet profesionale, për shëmbu. Në qovë se një robot, kishë me kënu ma mirë se ti, ta shë inteligencë artificiale ka evolu, a za kishë e zili robotin, sëpse është objekt, nuk është subjekt që frymon. Me robotin kolaj, a hek baterin. Mëse shti konkurenc me robotin. Këtu në deli edhe një diçka tjetër lap, për të marrë pak fjallin. Po më morë fjallin... Ja më hrët këtë fjallin. Rëmë të tani, të betojmë pritë. Unë e dhe shkapin të përshtetë. Qëfar me shku jemi ne, që kështë avokatë? A ti ku për do me dalë une me avokatën? Zilia ndërmjet gjinis, ndërmjet femrave. Nuk e kë... Unë e dashta, po dhe të vazhdoj mësërej. Lutëm, labin, se jam orë fjallën. Po du me bështet labin, në këtë ras, se më sulmoj pa këj kolegu këto, ata që s'kan... E merë dhe medje për me, se për juve jo, se a i di ku merë me. Jo, be, labe, o labe, unë nuk jam isterik. Dë gjom, ta këtejmë tash pak... Më falë, Edirama e ka një fërë shumë të mirë, kur dikush të akuzon për diqka, që nuk e ka bërë, është gjenë të apëj vetë. Ta këthejmë pak në humor, këtë tha ata tha që nuk kanë lakmi dhe zili, tha janë... Nuk egzistojnë. Jo, nuk egzistojnë, ose jo, janë aseksuale dhe ko që janë shumë pengojshirë. Që shiro, i ro, ajo që unë që s'kom ajë, që s'kom lakmi e zili, që a vibjarën e në kore. Gati kështë të izon, ka darë me ta japë një onim të rëndë në onë. Po e kam shumë të vështirë psikologu. Shiko psikologu. Psikologu parashikon me një analitik të jarë zakonshma. Sepse puna studijë shumë. E tani këtha, se këtë nuk ishte në gjarje kërë e thetit. Tani këtha që ashkalit e pranojnë me njëherë nuk e kanë gjelozine. Edhe dine se këndon mirë ose keqë. Tënë bravo. Ashkalit nuk njën për aseksual. Ashtë kjo pak më frimzoj. Ashkalit nuk njën për aseksual. Ti gjithë kohën që s'pas ke full, pas ke mendu. Pas ke analizu. Do mendime, kohë gja. Jo, sinqeresht, nuk po du me... Pas ke përfitu pare për muzikës. E falendrojmë. Vëjo, the. Për profesionit duhet të arrit me kapitalizum. Nga profesionit që tjertë kanë... A bënë vë të tasem? Ja, bëjtë ashtë tanë këta bura, s'po mlani me përmundu. Në që se nuk është e vërtet, urë të kisha tim, dorsën të me kënu pa pare. Ta kësha di që të? Vëzhdo. Po ta është shkapi bjerë t'i qëfare me qekë, Rësulli, a mund të përgjigjim? Me qëfar diagnozë? Adelina, po e përfundon? Le pjallem këtina, ma dhe zëmë të përfundon. A fillaj zilia dhe këtu? Vashdo me ndimet. Aspak. Lab. I durari profesor, unë, do më thëmë prej moshës 15 vjeqë, jam në Zvicër. Kam punu, kam la dhe tualetet, që shështë mare, kam punu dhe bau shtelë, edhe që kam pas një profesor agronomi buqësis, ka qenë pas unik shumë i madhë para luftës, familja nifim këtë biznesmenet, më thëmë, unë kam ponu edhe sushi, jam profesioneri kuzhinës japoneze, se s'ka mujt me pjetu për muzikës, bashkëort jam ponu në spital mami, gjenekologi, edhe sot e kësa e dite që 2 vjetë e kam nalë punën, ta shjetoj paka shumë për muzikës. Kur për muzikës nuk kam fitu, sa kam fitu për punës shtetit. Kam shqit edhe vetura, kam këndu, dhe thot nuk kam përfitu për muzikës. Këtë pare që kam përfitu, ta tim tani ku pagu. Mi kanë marrë kretë shteti jo në Kosovës. Se? Sepse duhet me pagu këti shtetit, edhe prej tatimeve ne jetojmë. Nuk kam përfitu prej asaj. Po më kalonë, falendore shumë
Zotin, falenderoj shumë babain tim, që më kalon dhe pasuri, falenderoj edhe mamin tim, e cila në moshën 37 vjeçare ka met pa burr, na ka rrit neve, edhe do të thotë babai im 42 vjeçar ka vdekur për këtë Kosovën dhe shumë baballar të tjerë, edhe kemi punu, nuk kemi pas atë mërzi që na kalon babai shumë i ri, kemi punu si motra, si vllau, si kret, sot posedojmë një pasuri, norm, do të thotë si kret, inshallah këtë vija jep Zoti edhe më. Çka nuk kena politikë. Ok. Mirë, me qenë se mi gjeni deshit flasë për rjetet sociale, në pjesën e tretë do të fokusohemi pikrisht tek rjetet sociale si një burim i lakmis, i nxitjes për lakmi, i zilis, madje. Mirë po, së pari, shkojmë në marketing dhe kthehemi përsëri në studio.
kemi kthyer në pjesën e fundit, para se të vazhdojmë tutje, më lejoni që t'i falenderoj miq tanë të cilët na mbështesin. Fillojmë me kolegjin AB. Kolegji AB është institucioni i parë jo publik i arsimit të lartë në Kosovë dhe si tillë është investimi më i madh në vend në fushën e arsimit. Për të gjithë ju që dëshironi të bëheni pjesë e liderit në arsim, mund drejtoheni në faqet zyrtare të kolegjit rreth regjistrimeve për vitin akademik 2024-2025. Faleminderit shumë kolegji AB. I ndërtuar mbi standarde evropiane, The British School of Kosova është institucion edukativo-arsimor që u ofron zonësve shkollim bashkohor në të gjitha nivellet e arsimit para universitar. British School of Kosova veç se ka nisur vitin e ri shkollor, por aplikimet janë ende të hapura dhe vazhdojnë për vitin 2025. Faleminderit The British School of Kosova. Jemi të lumtur që tashmë në tavolinën tonë të sponsorve e kemi edhe pijen Relax. Mbështetur nga Relax, Fondacioni Golden Eagle do të shpërndajë 100 bursa me vlerë 80.000 euro për vitin akademik 2024-2025. Faleminderit Relax, faleminderit Fondacionit Golden Eagle. Uji rrugove është ujë cilësor, vjen tek ju direkt nga burimet natyrore. Kompania rrugove përmes ujit sjell tek ju brenda shtëpive tuaja apo kudo që e konsumoni freskinë e bjeshkëve të rrugovës. E pifshi për shnet, faleminderit shumë uji rrugove. Perfeta dhe Patos janë brendet të fuqishme ndërkombëtare, të cilat i sjellin dy shije të mrekullueshme dhe shumë të pëlqyera nga të gjithë ju, sidomos nga fëmijët, të cilët i pëlqejnë shumë dhe nuk e kalojnë ditën pa një pjesë buke me Perfeta apo pa një Patos. Për ju që e vlerësoni shijen e mirë dhe unike, në Perfeta dhe Patos e keni të garantuar. Faleminderit shumë. Kujtesa jote për jetim i ri, si operatori i parë në Kosovë për ofrimin e shërbimeve të internetit dhe televizionit kablor, Kujtesa Net ofron pakot e kombinuara më të mira në treg, me çmime duke filluar nga 19 euro. Aktualisht ka në ofertë pakon pro ekskluzive që përfshin të gjitha kanalet dhe e cila vjen me çmimin promocional 29 euro e 50 cent në muaj. Faleminderit Kujtesa Net, faleminderit të gjithë sponsorëve. Jemi kthyer në pjesën e fundit, po flasim për lakmin dhe zilin dhe raportin, ndikimin që kanë në raportet shoqërore. Adelina, dua ta nisi me ty këtë pjesë. Kur flitet për lakmi dhe materializëm, po e shtoj edhe këtë, më shumë grave ja gjuajnë këtë peshë. Pse mendon kështu? A janë më shumë lakmitare gratë se sa burrat si pas teja, apo vetëm flitet kështu? Për gratë, gratë diskutojnë ma shumë, janë ma të hapura për diskutim, bojnë zhurë ma shumë shoqëri, dhe kjo e ka një origjinë se gruaja ka shumë me e ngrit zonin ma lehtë gjithmonë ndaj një gruaje se sa ndaj një burri. Dhe jo për fajin e vetë, por se që nga fëmiria është mësu ma lehtë ja kthej fjallën motrës se nuk ka guxu vllaut, se vllaut ka qenë i privilegjuar i familjes, për shkak se nona dhe baba ja kanë dhënë një edukim e kanë pasur si person më të favorizuar. Unë ma shumë kisha dashtë me u kyqë në ata se që ka mujmë nasi shoqëri me bo që këto diferenca me u shu ose me u neutralizu. Cire dhe diferenca? Dhe nuk mujmë indi diferenca mes gjinive. Aha. Për gjdo gjë, do përton, për gjdo fenomen që nuk është shumë i pëlqyshëm, bara i bie gruas. Pak, unë s'paku ashtu e shoh. Se ne bëjmë zhurëm shumë, në shta edhim edhe përfundimin, për në fund përfundimin nuk e kanë guximin me marë gratë, se nuk kam pas guxim gjatë gjithë jetës tyre me e përfundu një qështje para vllaut ose para babës. Ose me e ngritë zanin për një qështje që ka mendu ndryshe para vllaut dhe para babës. Kështu që shoqëri ne jemi të zhurshme, po në fund nuk shifemi si ato që mund bëjmë zgjidhje. Nuk shifemi, se jemi mësu ta shofim një individ mashkull të jap përfundim zgjidhjes ose një çështje në emër tonë. Llogaritet aspekti gjinor në këtë aspekt? Ka. Kush lakmojnë më shumë? Kush kanë më shumë zili? A është kjo lakmia bie bar e meshkujve, ndërsa zilia e femrave? Pse? Sepse femrat shumë shpejt afektohen për shkak të sentimentalitetit që kanë, ndjeshmërisë së lartë, dhe të afektuar pastaj reagon me inat. Dhe inati pastaj mund të shëndrohet në agresion, në sjellje ose shmangëse ose
fyje se her pasere, por gjithmon i nati një femre, i shoqruar me zili, zgjat shumë pak. Ndërsa, lakmia e shprehur, ndonë se edhe patologikisht e mashkullit, mu nuk zgjat pak, zgjat shumë. Sepse, jo vetëm që kërkon, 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 por edhe nuk vetë mjaftohet. Ok. Se kjo ndodh, sepse gjithmon prioritet ju ka... Për shkak të formacioneve sociokulturore. Prej familjes, do me thonë, bashkë për shkak kulturës. Formacioneve sociokulturore, nuk është vetëm familja, bre? Sociokulturore, po gjeneza është tek familja gjithmonë. Po mirë, gjeneza është tek familja, po na nuk krymë vetëm gjenez. Edhe familja ndikohet nga shoqëria, po flasim për shoqëri. Po, ama nuk është, familja nuk është vetëm gjenez, bre? Familja nis nga familja. Është mikrokozmosi i njeriut. Makrokozmosi i njeriut janë faktorët social, shkollimi, arsimimi ose jo arsimimi, problemet faktoriale në komunitet, e shumë e shumë rrymime tjera që vinë nga jeta, nga parimet epigenetike që i tha dhe biologu. Okay. Janë të shtjelluara rezultat faktorët. Si e shihni ju këtë, kush lakmojnë më shumë, kush kanë zili më shumë? Lab? Unë mendoj që tani për tani kanë zili femrë më shumë. Kanë zili më shumë femrë? Tjetër po, sepse Instagrami, gjithë të rrjetet sociale, edhe duke shikuar që mendojnë që, apet pe kapit e artistet, mendojnë që artistet janë të parali, kanë mjetet shumë të mlaja, kanë jetën më të dinamike, më të mire, më të mire, mendoj, jetojnë në si parajs, ku di une, në për Dubai, në fakt është këtë kundër. Këtë është kjo e pavërteta, dhe më tonë jetojnë jetën falso artistat, sepse i di edhe kush kanë pare, kush s'kanë edhe gjitha. Dhe tonë edhe femra duke shëku Instagramin, gratë të tyre si vishën, edhe tani kanë zili. Tani rjedh probleme dhe familje. I thotë burit, ja pra, gruja e ti që shpo vishë, që shpo blenë, është që unë mendoj që zili kanë ma shumë femra. Okej. Dëgjon, është nuk është krejtë drejt me ulëshu në format të tillat për kufizimeve, edhe me i dhonë orientime gjinore, me gjithë se egzistojnë për qështje caktume. Jepët orientim gjinore. E jona është me thonë fjallën tonë. Saktësisht. Është gabim, është gabim? Po tash veç unë fjallën time pa themë, nëzbesej që kështë të i thonë fjallët e tua. Oke. Realisht, se cila gjini lakman ose ka zili për qështje të saktuara, për diçka tjetër lakmojnë gratë dhe për diçka tjetër lakmojnë burrat. Kështu që kjo nuk mendoj lidhet më shumë me individin, edhe lidhet me konstruktin social, e përmendëm 100 herë. Ndikimet sociale kanë bërë që natyrisht, ndoshta për shkak të trajtimit shoqënor që e ka pas ndër vite gruaja, me pas një pozicion ndryshe në shoqëni me ato që e ka pas burri, sepse burri kur ka dashur me pas diçka për vete, e ka arrit. Ka konstruktin social, jo që e ka arrit, po ju ka dhënë më lehtë. Në kuptimi kështu të përgjithshëm, ndërsa një grua është dashur me u sfidu shumë më tepër për me pas diçka për veti. Edhe mandej kjo ka marrë ndoshta më tepër kohë me u doksi më shumë lakmitare. Kjo është ndështrimi im. Po më intereson mi gjen lidhur me këtë tematik. Cila është përgjigjja jote? Shumë kulturologjike është. Shumë kulturologjike. Ata bani kulturor, ku ndodhin gjëra sigurisht. Po pa shoqërinë tonë? Bashku. Shoqërinë tonë ka dallim sigurisht. Ka dalim, po është kulturë që ofron, po është edhe biologjia që ofron fundit. Që dallojnë për natyra, nuk mund të ketë barazi gjinore. Nuk mund të ketë. Tingëllon shumë maskuliniste si deklarat, po realisht nuk mund të ketë. Vetë natyra se si shpalos burri problemin, dallon shumë. Vetë natyra se si gruaja shpalos problemin, dallon shumë. Kur një burr t'i pyet si ndihesh, veç do përkeqësohet. Veç do shtohet ala më shumë inati, veç do shtohet ala më shumë frustrim. Kur e pyet të grua, si ndihesh, duke e folur, duke e shpalosur, duke e treguar atë që ndjen, do qetësohet ala më shumë. E para, kjo e dyta, një burr ka fondin e fjalëve shumë më të kufizuar se sa e ka një grua. Një burr flet mesatarisht 70 deri te 1000 fjalë në ditë, një grua mund të flasë deri 130 fjalë në ditë. Flasë kështu është si konstrukt. Pastaj pjesa tjetër është burri më shumë i mban gjërat. Nuk është çështja që burri merr përsi për t'i bëj, po i bën gjërat, realisht është me përgjegjësi më të madhe se sa gruaja, realisht. Sepse ditë i mbaj gjërat më shumë brenda vetes. Flas nga perspektiva e profesionit. Dakor, atë që e shoh në punë.
E kam një pyetje, më fal. Sa bura, e kam një pyetje, më fal. Sa gra keni dëgjuar të vdesin nga zemra? Yes, po smuj me lënë se kultura na fa kulturore, na smuj na nuk vam mendime kulturore këtu. Okej, bre, jo veç pse na, jo veç pak. Tash kur ishte çështja e parazis, po flasim për aspektet lakmi, flasim për aspektin biologjik. Jo, bre, se smuj. Ani ta tyre që kemi dhënë me edhe kuptimin fizik. Ne bëmë me pyet, a mundesh mendoni tortën në dy pjesë? Thot po. Se e lakmon. Se s'pas ka parazi, më fal, zotëri psikolog. Shumë mirë që jeni psikolog. A mund ta ndash? Jo, jo, okay, le ta sharoj vetë. Jo, jo, ta sharojmë, se unë nuk po duam rivalitet këtu, unë po kërkoj një debat ekskluziv. Zotëri psikolog, më fal. A mund ta ndani një tortë për gjysëm? 50 ti, 50 gruaja. Nëse e hani bashkë. Jo, po pse jo? Atëherë është qëndrimi juaj. Ajo nëse nuk mundet ha sa ti, mundet ta hajë një ditë tjetër. Po s'është ideja mos më undo barabar. Është çështje e gabuar. Çështja e dytë është oreksia dhe çështja e tjetra është sa për fa, po flet për faktorin periferik. Po flas për faktorin periferik. Jo, mund ta hajë. Un po flas gruaja smundet me ëngër sa te, ajo mund ta hajë një ditë tjetër. Po kjo nuk e bën që detyrimisht me undon mënyrë jo të barabartë. Ej, nuk mund. Asi vetëm me more. Nuk ka se u kry. Unë e thash metaforikisht. Kam përshtypjen se nuk u dëgjot. Parazia gjinore ekziston në kuptimin ne jemi të folur për një formë tjetër. Unë po mundoj që po bëjmë kuptim. Parazia është çështje e përgjegjësisë që merr shoqëri. Burri ku lakmon, tentoj ta bëj. Burri bën infrastrukturë, atë që ne jetojmë sot. Nuk është çështja kush më e rëndësishëm, kush më e parëndësishëm. Po natyra e burrit është mbledh me sel, natyra e gruas është mbledh me njerëz. Nuk është çështje parazie, nuk mund të jemi të barabartë. Po edhe unë mësoj të ndonë se shkopi i grave na jemi sot këtu. Nuk mundet më nuk ekziston barabartësi. Jo, jo, është relative, ekziston por është relative secili i konformat. Po jep pikpamje absolute Resul. Më vjen keq, po jep pikpamje absolute. Jo, zotë psikolog, jemi totalisht. Po jepni pikpamje absolute. Ju po i përfshini të gjitha struktura sociale. Relativiteti në jetën njerëzore ekziston. Kemi barazi dhe ajo është relative. Ndryshon her pas here, por gjithmonë e ka pse. Saktësisht. Okej. Okay. Mund të mos jemi barabart në gjitha gjërat, por detyrimisht se barazia ekziston, dhe duhet të ekzistojë. Unë për shkak të liria tjetër gjë është barazia jo natyrore. Çka ngatrojmë ne? Liria tjetër gjë. Liria është tjetër që e ishim duke fol për lakmin edhe ku për atë se si barazi. Jo, se ku ka liri pa barazi. Deja, si shpërfaqet tek burrat, si shpërfaqet tek gratë. Kjo ishte aspekti. Jo për barazi në për para ligjit, për barazi të tjera ose aspekte të tjera gjinore. Për lakmin po flasim vetë. Natyra e mashkullit është te gjërat e mbijetesës. Te gjërat e sigurisë. Dakor? Ok. A kalojmë tek fjalë të barabartë në mënyrën se si i perceptojmë, unë prandaj lidha edhe me fondin e fjalës, prandaj lidha me predispozitat biologjike, edhe kulturore, sigurisht janë faktorë, po mbi gjithë janë biologjike. Prandaj lidha që tash mos ka kuptim jo veç... timasin nivelin e përgjegjësive me barabartësinë, se nuk ka kuptim. Domethënë, ne të dy nuk kemi të barabartë. Ju jeni moderatori i emisionit. Kur doni mandat pistë fjalë, kur doni për jashtë. Jo, që nuk dua, Shikoj, nuk dua të ndodh një keq kuptim për sa i takon barazisë gjinore, këtu se po duket se po na keq kuptohet. Unë desha ta lidh me pjesën e marrjes të përgjegjësive dhe objektivave në shoqëri. Ndryshe funksionon një mashkull, ndryshe funksionon një femër. Ço është e çfarë? A bën veç edhe diçka? Ato që e tha Adelina, edhe Adelina foli për pabarazi në këtë aspekt. Në aspektin kulturor, tek ne janë të pabarabart burrat dhe gratë. Ju mund të kundërshtoni sa të doni, po në aspektin kulturor tek ne, po e pse atëherë po i reagoni kur dikush po i thot me fjalë tjera? Kjo është problemi. Sepse unë s'mund të ekzistojë barazia gjinore. Po në shoqërinë tonë. Kjo fjali është jo, mund po pa drejt të thuhet në këtë format. Mund të themi nuk ekziston. Jo të përgjithshmën, vetëm në aspektin. Se themi nuk ka barazi gjinore pajtohemi. Nuk ka barazi gjinore. Po mund të jemi të barabartë është e gabuar. Jemi të çfarë? A e kuptoni që e kam fjalën për temën që ishim duke folur, nuk e kam fjalën se si duhet rritet i fëmijë, se si duhet të përgatitet një, nuk e di, duhet pastrohet i gotë për të drejtat të shtëpisë, për drejtat shoqëri, e kishim fjalën për temën në mënyrën se si ne i çasim dëshirat tona. Nuk jemi të barabartë. Një mashkull reagon ndryshe, një mashkull mban ndryshe, një femër mban ndryshe. Sa keni dëgjuar që një femër vdes nga arresti kardiak? Vdesin nga zemra. Po e keni idenë sa pak janë? Ato janë aspektet biologjike, po i flet edhe për temën, vetëm për temën, jo për gjithçka tjetër. Për temën e kam fjalën, për temën. Ato janë organizime të sistemave mendore. Mban, dita mbaj.
një femër dita shfaqi, dita tregoj. Prandaj edhe ato që tha zonja, që relativisht ka drejt për një pjesë, që te femrat ka mbetur kjo pjesë që e flasin më shumë, edhe duket sikur lakmojnë më shumë, po nuk është vërtet se lakmojnë. E thash. Meshkujt lakmojnë më shumë. Sipas jush, levërdisja, levërdisja dhe lakmia, a janë një tragjë apo janë dy gjëra të kundërta? Levërdisja dhe lakmia pse ka po i lirë? Jo, kur punoj, punoj se kam levërdit, punoj që shkoj muhabet. Po pra, a lakmon, po pra, po këtu duhet dalë. Janë koncepte tjera. A lakmon të punosh vazhdimisht? Janë koncepte tjera. A lakmon dikët që punon shumë, ndërkohë ti mund të punosh mesatarisht? Po çështi tjetër është sa i lakmoj unë, është çështi tjetër pastaj sa i shkoj ta vrasat pse punon më shumë se unë. Okej. Çështi karakteri. Jemi te 15 minuta. Unë e respektoj qëndrimin tuaj, por pikpamjet tuaja janë sekulare, janë fundara. Çështi karakteri. Kjo është çështi ti filtror gjërat që i percepton. Gabota. A shetë që ndonjëherë kjo komunikimi për me Skype-it na sjell edhe keq kuptime. U mundova t'i sqaroj, po si do qoftë pikpamjet janë tuaja. Shembujt nërsa flisnin për lakmin, shembujt merreshin për ndërtim. Një burr mund ndërtoj, t'lutna, nuk janë këto... Oke, a kalojmë tek tema e fundit, sepse ma zgjatët, duke mendova që do të zgjatët kaq shumë. A kemi ma shumë lakmitare dhe ziliqar njetën tonë për shkak të rrjeteve sociale? Me këtë po e filloj, me ty po e filloj, hajde. Rrjetet sociale besoj që e kanë intensifiku nivele shumë të nalta, nivelin e lakmisë dhe gjelozisë. Më falë, edhe se jemi ti përzi, besoj konceptit, të lakmisë dhe të zilisë. Jemi dëshmitarë gjithë ditë që fatkeqësi shumë djem dhe vajza të reja, ende të pa aftë, unë zakonisht targetin e kom gjeneratët e reja, të cilat nuk e kanë trasu me rrugën edhe nuk e kanë ndërtu ndështë një pjekurit mjaftushme intelektuale, sepse për të rritë të rritë normalisht janë përgjecë ma shumë për veprimet e tyre. Duke po në përrjetës sociale format ndryshme të e përmendit dhe labi që janë besoj krejt jo reale në realitet me ato që shfaqet, kemi shumë modele, kemi shumë influencer, kemi shumë ekspozime të aspekteve materialeve që trit i lakmojnë, trit edhe trejat i lakmojnë dhe dëshirojnë me imrim e njëherë. Kjo më ndaj përparaqet probleme, kemi rasën e përshkolla ku shumë vajza edhe djem kanë arritë deri në përshkallëzime as të lartë, asa që edhe janë gjendje me lëndu vetën edhe me sakrifiku nga vetja. Ata janë duke u pjekur, duke formësuar karakterin, po te këta që janë me karakter të formësuar, si po shpërfaqet kjo? Gjdo ditë më tepër. A na janë shfaq ma shumë ziliqar, ma shumë lakmitar në shoqërin tonë? Pavëtësia me, edhe njerë për e thajem, pavëtësia me menagju burimin e informatës, pavëtësia me njoftë që ka ndodhë pra pasoj, i bën njerëzit me mendu që gjithë që ka është arritë brenda një natë e rësullë. Dhe kjo është rrezik maksimal që po e rritë atë që e përmendim maherët edhe psikologët që shumë njerëz po shkojnë po marrin fajde, po shkojnë po futën e për punë të pesta, vetëm për të arritë me pas një vetur, vetëm për si aji që e kanë pa që e ka arritë në TikTok ose në Instagram, dhe me dollë dhe me pas edhe aji që kam i të regu shëqërisë. Se për ndryshe, edhe rronja ta majerët, sëtë nëse ke, vlenë. Nëse s'ke, shoqënia të stopon dhe të zhvendos me një pozicion tjetër. Kështu që detyrimisht njerëzit, dhe sëtë rreziku është që njerëzit nuk pezgjedhin rrugën për me arritë të suksesi. Potencialisht nësa i quhet sukses, për me arritë e diçka që është materiale dhe dëshirojnë me pas për vetin e tyre, ata në më nuk zgjedhin rrugë. Rruga mund me qenë totalisht e gabume, për qëllimi është me arritë e caku. Dhe ajtë cak, momenit që arritë e ta i knaqin epshet e veta, i knaqin egot e veta, për këta shumë kemi mjaftushëm, kemi edhe shëqni ma te për egoiste, dhe duke arritë caqe në për rrugë të gabuara, jemi dëshmitarë të sëtë, debateve të shumë ta në për shoqni, ku shumë njerëz edhe shumë alet po arrinë të pasuria, po shumë a shpejt po arrinë dhe të burgu. Kërës që këtu dhëtë me i pasë parashtë. Faleminderit shumë. Lap? Unë kam dëshirë gjithmonë të vizhoj këta, se për mësohëm për këtyre. Okej, po më interesonë. Në jetën tënde, atë janë shfaqë ma shumë lakmitar dhe ziliqar përshka këse po të shohin vla në rrjetet sociale. Unë kam pas edhe shoqëria më e ngushtë e imje që këto më kanë ndodhur, dhe thotë shokët më të afër që i kam pas, edhe më kanë lënë edhe kur kam pas shumë, dhe më thonë kur kam arritu që t'i kem mjetë shumë në përkontot e mija, dhe thotë nga biznisi im,
ata mu kanë afër. Kanë qenë shumë afër. Jo afër, po kanë kemi seminarës natën as ditën. Do thotë 24 orë bashk. Mos e përmend çdo natën. Jo, kemi qenë biznes. Fal, sepse sepse ata nuk kanë investuar në atë biznesin që kam investuar unë, se ndërsa nuk them shpinë, nuk ja din vlerën. E tani momenti që kemi nisë t'i the tani, kur bën ma shumë t'holla, riskon edhe burgun, apo jo? Momente që ti ke qarkullim shumë t'mal në përkonto, edhe sigurisht që ke edhe disa probleme, do thot, edhe ti do t'jesh, edhe kur je mirë, edhe kur je keq, afër njeri tjetër. Ajo vetëm kur ke dhe e mendon vetëm pozitivitet, dhe më të në mendon vetëm përfitimin, edhe me qenë me shokun afër. Momente që unë kam pas disa kriza, tani nuk i kam, do thot, sigurisht me atë kën me, dhe më thënë, krimi, si thire të tashtë. Ska lidhja jo, okay, ftojnë për, me kajti, kur ke pas kriza ti? Ok, kriza, dhe më thënë, kur më kanë ftu prej, ku prej ardhe ke pare, andeja dhe këndej, shoku më i gusht që është shoku mbi 27 vjetë shoku im, edhe që ka përfitu, kur momenti që aj e ka përfitu atë që ka dash nga unë, mu ka largu, edhe më ka lënë vetëm. Dhe më thënë, kjo është ajo që është dopsia dhe mund të them që unë kam qenë kohën më të keqë, kam thënë, si ka mundësi që egzistojnë këto njerëzit në kohën e sotit. Oke. Sepse unë e kus kam shurë, po. Adelin, rjetet sociale. Me qenë se isha të e mendu viteve të fundit e kam vrejt që njerëzit kanë shprej njëra jo korekte ka shijaritjeve të mija, atëherë edhe muj me konkludu që edhe janë edhe rjetet sociale. Me gjithat, dhe du të gjithë muarem përgjithësi sa i përket paracitjes së realitetit në rjetët sociale. Dhe kure marem këtë përgjithësi, e marem nga nivelli kulturës që ne e kemi. Këta që kanë lakmi dhe që kanë zili, nuk du me u pajtu që është biologike dhe intuitive, po në du t'ja komplet bazës kulturore. Për unë du t'a shashtu. Okej. Nëse fëmija im, unë e komi i rezistu dhimbjes të fëmiju tim, ose kërkesës të fëmiju tim që të mos ketë TikTok sot, në telefon dhe telefonit ashtë i mbyllët, që i kom vajza këtu prezent, nuk mujti me komuniku me telefon, se i është në mbyllë në orat 8:30. Kur unë i rezistoj sinon, kërkesave të tyne, dhe ato janë përjashtimisht nga 24 në zonës tjerë, janë ndryshe, dhe unë i detyroj të mësohën me atë personalitet ndryshe, atëherë... E se s'kom përqenë kjo fjale i detyroj? Jo, është detyrim, se unë jam... Unë dërin moshën të të mdhët vjeqare... Se do të një detyru, tash, në hatë të detyroj se unë e shofë që është e domshme, ta ke. Për ty, si pas teje. Nuk du të më zhvillohën bi bazat e gjelozis. Kalëzëm, ato kanë shtu njerëzit që të kanë zili... Mu kanë shtu njerëzit që janë... I kështu njerëzit cilve ju ake zilije dhe ju ake lakmi? Njerëz që mu kanë qasë ndryshe dhe jo përshtatëshëm, për mes rjetëve sociale, jënë shtu. Jënë shtu? Jënë shtu. Po, ajë nuk është problemi jemi që jënë shtu. Edhe nuk mirëm me shumicën. Mu më ka ndodhë konkretisht, ka artë persone dhe thotë, ta kom bo një koment negativ se vlau jem punon të filonja dhe ajo ja ka bo me dije që du është me sulmu se kom rivalitet. Jo rivalitet profesional, po familjar. Do me thonë, deri që aty ka shku unë u stepa, thamë se unë e kuptova kush është, ashtë birem tim kënjo. Po, me gjithat, ason as familja eme nuk du më dbim pre komentimeve dhe opinioneve të njështëve cilëm ne nuk njojë. E tash kjo lakmija në rjetet sociale, a ka sjell edhe ndarje të qifteve si avokate, a ke gjithë arsye të tila? Kjo pyqe ta shna e hapë këtë debatin. Po, është e vërtet. është e vërtet, po nuk mojme justifiku. Ta shakë me shetë që nuk mojme qyrë pozitivisht këtë lakmin gjithmonë. Jo, po jo. Uri lakmin nuk përdu me njofë si teori. është admirimi nëse ki dikon për me u arrit a lakmija pozitive, duhet me qenë admirim. Po, ama përshka këtë lakmis që ka dasht me shku në Dubai, e s'ka mujt me që burri u nda. Për që se ka ndru kjerin. Se si ka ndru kjerin është nda. Lakmija është. Hajtë nga trego rastin. Nga trego rastin. Një zotri po thotë ta duhet mu divorcu se po kërkan gruja mirë. Qa po kërkan? Po kërkan gruja divorcin mirë, po tash ishtë puna që shmindo asetet e përbashta, asetet të gjitha për jo asë denxoj ishin kryume për i bashortit.
Dashe, që shke thash puna që mbretët dhe që aty, a ka shans për nai marveshje, tha jo, tha se ka kërku, tha se fundmi me janë ndru veturë. Vetura, dikon mini 100.000 euro, thashe. Vetura e kujt? E grus. Bini 100.000 euro aktualja, e përdojnë me ndru. Me ndru, thashe, ajo. Vlera 100.000 euro ka qenë. Vetura shumë e mirë, po tash nuk më kujtoj. Një kategori e rezhoveret në duket, po do i kemë ndru. Ma mire të Citroenime. Edhe, thash, a e sigurt po, dhe une e mora me skepticisë, ose thash, ka le thash se burat, ku me ditë ku pjo dhe avë. Kur shkojnë gjyke, ma jo zoja qantën, sa kushtoj ke komplet mbrojtja që une kisha manë për faqësim, diku 5.000 euro i bëjke qantën, sa? Do me thonë, ja ke lakmu qantën. Jo. Më stoj s'po lakmoj. Edhe mi pas milionat unë atë qantë, 5.000 euro nuk e blej. Nuk po du me të regu modesti. O, besa nuk e blej. Shqyrtoj edhe njerë. Milionat të pas unë 5.000 euro nuk jap në qantë. Oke, dhe fundi qëfarë ishte? Edhe unë po du me bisedu me zojnë, po thomë, qëfarë ke kërku ti me pa di, këtë, këto të shetë. Cilja është arsua. Odo unë isha e bidu që është trastia. Da edhe më kriju që ajo që ështëto. Jo, më në tha po Ta për vete e ka ndru për mu jo, po thash, a e ka angazhimin e krejt bizneset, thash, ty qa po të vyrë me shku në pedikerë, manikerë, me shku në këto. Tha qa do që të në vyrë, tha unë e tha këto. Thash, arsua që u paracetë dhe u pa, ishte qa jo. Unë me pas qenë gru, kisha të regu edhe të ratin, po të kishe egzistu. Presur bërë një thirje, mi ndru veturën. E po du me, nuk di si ke pytja që rjetë, dike, po, ka ndodrë, asin që për... Oke, falim derit shumë. Falemderit për këtë histori, ashe qka s'po ndëgjon njeri. Dhe gjenë që ta përmbyllim këtë efektin e rjetave sociale në shtimin e lakmis dhe dzilis, pastaj po e mbyllim e ty se jemi në fund. Vesh një fjalit fundit me Migenin ose një mendim të fundit, para se të ndahemi, se më rritëm gati të këfundit. Se atë pjesën e parë në kesh kuptu të komplet, komplet ide tjetër të përfundoj, po nese. Kjo ekspozitura e tepërt nuk është që është se bep që të prishin familjet, unë punoj me familje që janë prak divorci edhe punoj për ditë përkës me familje me qifte, po kjo vetëm janë finesa që janë vetëm finesa për të kapur si arsye tim më shumë. Po jo se është kjo, ka diçka tjetër shumë më thellë aty. Nigjë, sa më e madhe ekspozimi i lumturisë në rrjetet sociale, aq më i lartë është niveli i dëshpërimit. Nivelli dëshpimit. Oke, po e mbyllim me këtë. Falem derit shumë. Do me thonë, nuk do t'i lakmojmë ata. Ron, ta mbyllim me ty, jemi në 3 minutat e fundit. Po, 3 minutat e fundit, problemi më... A ke ndru veturën grusë. Ma le edhe 1 minut, ti këndoj një referen. Ato gjithë qysh, oke. Ose stimulon. Problemi më i madh i shoqërisë sot në rrjetet sociale është se kur publikohen apo promovohen drega dhe dargat për mes fotove në rrjetet sociale, ata të varfër ose ata që kanë probleme me kushtet elementare ekzistenciale, ushqimore, kur i shikon këto foto, lakmojnë ta kenë, por nuk e kanë zili pse e kanë. Një i pasur. Ndërko të pasurit, e them të pasurit e lastuar, promovojnë foto, drega e darka sa muin, edhe qka është ma e keqja, ja kanë zili të varfërit. E ndjinë zilin të ki varfri. E kjo shumë e rëndë. Se? Sepse të ki varfri nuk është lakmia. Të ki varfri është vetëm një nëzitje, një kërkes. Që ta ketë një familje të lumtur edhe jetoj. Edhe me kushtet e standardizuara, ndoshta edhe elementare për egzistencë. A kërkesat janë ma modeste? Kërkesat janë modeste. Këshilla ime është që... Pse zote ka lutë varfë? Ata shumë dëgjohë më vendje, dëgjohë, vesh kure përfundoj, nuk e di ku... Ti nuk e ke i dinë se ku dalë. Nga toka tek qili ku dalë... E që to dhim ti... Vedëm bak. A është e dhimshme që në rrjetet sociale të publikohen dreka e darka nga njerëz të ndryshëm që promovojnë se gjoja janë ose të pasur, ndoshta nuk kanë fare, e ndërko një i varfër që i shikon ato, qëfar ndjen? A ndjen lakmi apo dhemshuri? Apo zili? Ky është problemi që mu ma takon në rrjetet sociale dhe i shoh njerëzit... Ky është nivel kulturor. Nivel... Po këthemi që të nivel kulturor. Po kapet e ky niveli kulturor pre fillimit e misionit, deri tash bas kulturore. Edhe unë e heqë se drojë. E unë po kërkoj zgjidhje. Na pedim që është niveli kulturor. Unë e njerë po dhe. Zilia në profesion është këtësisht normale, po ta kesh zili tjetërin dhe ti shkaktosh tjetërit kurth, me mekanizma nga më të ndryshme që janë shumë të dëmshme, kjo sjell probleme shumë patologjike në shoqëri. Lakmia është shumë e rëndë. Lakmia është shumë e rëndë. Vetëm për njerëzit të cilët e promovojnë duke qenë të vetëdijshëm se tjetri nuk e ka.
Pse nuk e respektojmë tjetrin në çështë nuk e ka? Pse? Apo ti shkaktim tjetrin xhelozi, ti nuk e ke dhe unë kam. A është e dhimbshme kjo për shoqërinë? Ktu dua të dal. Ti si avokati un po e kuptoj. Thua bazë kulturore, bazë kulturore. Njerëzit që për shembull, keni pa hoxhallar apo predikues fetar që ligjerojnë, japin leksione fetare, i ngushëllojnë njerëzit. Dhe kjo është shumë e mirë. Po a dim se ka këta njerëz kanë shumë klikime, sepse këta që nuk kanë ose këta që ndjehen me faj ose që pendohen shpejt, ose që ndjehen fajtor pa pas asnjëherë faj, i klikojnë i përcjellin se i tundon ajo ndjenja e ankthit, pse nuk e arrin atë që e duan, edhe kërkojnë mbështetjen te Zoti dhe te predikuesit fetar. Dhe kjo është shumë respektuar. Sa do të kërkon te Zoti nëse nuk je punëtor? Në rrjetet sociale rësul këshill për televizikusin. Sa nuk punon? Bashkëpunoni njëri me tjetrin dhe krijoni një kohezion të frytshëm, sepse vetëm nga puni njëri me tjetrin na sill dritë. Okej, okay, faleminderit shumë, këtu e mbyllim. A desha ta përmbyllim me një refren për Zonjan. Prit. Përshëndetëm me shikues. Shikues nderuar, këtu e përmbyllim këtë emision për sonte, jemi të mërkurën bashkë. Deri të mërkurën, ju uroj momente të këndshme, me labin po e mbyllim me një refren. Na muslije, o sa e osha, veç një gjohë more, është e vërtet, robis plaket, kur vjen mosha, robi plaket, kur don vet, robi plaket, kur vjen mosha, robi plaket, kur don vet.